është një natë e madhe për Imarën. Ky është një shfaqsim i Belerit për betejat e përjetshme të gjithë helenizmit. Historia është shkruar me shkronja të arta. Gjatë gjithë muajve të aventurës sime, më jepte forcë besimi im se drita gjithmonë fiton ndaj errësirës. Dhe se forca e demokracisë mund të përmbys çdo praktik puçiste, mjafton që të ketë vullnet dhe besim në një qëllim të lartë. Siç kishim ne që dhamë këtë luftë, një luftë për demokracinë, shtetin e së drejtës, lirinë dhe dinjitetin e qytetarëve. Lufta u fitua në kushte të vështira, të pa imagjinueshme për një vend që dëshiron të bëhet pjesë e familjes europiane, dhe u fitua, falënderit patriotizmit dhe krenarisë grekëve. Dua të falenderoj nga zemra të gjithë greket dhe grekët që më nderuan me votën e tyre. Familjen time që u bë gjatë kësaj periudhe mbështetja dhe zërim, miqtë në të gjithë Greqinë që qëndruan pranë meje në provën më të vështirë të jetës time, dhe natyrisht kryeministrin Kyriakos Mitsotakis, që më dha mundësinë të jem kandidat për cilën do të jem gjithmonë mirënjohës. Vëllezërit të mi të helenizmit verior, dua t'u them se nga sot dhe ata mund të ndihen më të fortë, dhe çdo bashkëqytetari ton se si eurodeputet do të punoj shumë për të qenë dobishëm për partinë time, demokracinë e re dhe mbi të gjitha për Athenën ton. Qëndoj që të imbremat në rrët e shikus, po i befasuar dhe unë nga kronika, që se pëndojgjim, ishte një marë njarja, dhe në pas ishtin disa fjallë të Zotit të Vangjel Dule, dhe pastaj vetë lideri Fred Beleri, që tani ishtë bërë njëri shumë i rëndësishëm, tani a ishtë një eurodeputet. Nga sot, nga dje rrethorës 23 të mbremjes, Zoti Beleri ishtë deputet, më kujtohet shumë vite më parë në vitet 90, ne jemi një vend shumë i çuditshëm, me thënë drejtën. Disa njerës unë gjitën në disa shkallë më lartë se shkallët se të zakonshmet, disa drasa, shpesh drasa druri, hypën aty dhe nuk zbritën asnjëherë. Kanë 35 vjetë që nuk zbrecin. Dhe vazhdimisht të ngjiten të tjere që është shumë e vështirë të kuptosh nga vinë, ku shkojnë dhe çfar bëjnë. Është një sistem shumë interesant, një demokraci ala shqiptare, vetëm jona, që nuk ndodh në asnjë vend tjetër të botës. Njeriu që foli gjatë është Fredi Beleri, që tani është, siç e thash, eurodeputet, siç e dëgjuat nuk lagji pa thënë, vjen nga një njeri që vjen nga progonati të Pelenës. Është grek, ka të drejtë të jetë. Ndihet grek. Ndihet grek, ndihet i tillë. Dhe tani profesion greqin. Grekët ashpërsisht votuan në favor të tij dhe ai ishte ndër kryesorët në listën e Mitsotakit. Edhe opozita shqiptare, tani do të ketë një pagë, thoshte dikush që do të e thritën redaktorët e mi për në emision, pagën në preç 25.000 euro, 18 deri në 25.000 paguan në Brukseli për eurodeputetët. Dhe Zoti Beleri dhe ai nuk e dim, do na shpjegojnë kolegët të ftuar, ndoshta avokati di ndonjë gjë më shumë, a ndryn ai dhe në vendet që nuk janë brenda Bashkimit Evropian, a mundet të ndryjë Beleri tani këtu të godasos, të na godasos, të na mbroj, nuk e dim. Por gjithsesi tani ne do të përpiqemi të diskutojmë bëmen e sotme. Në pjesën e parë, dhe opozita shqiptare duhet të jetë shumë e gëzuar sepse ata e kandiduan Imar, por ajo rëmbeu Evropën. Siç e pam. Ardhan Hoxha është në studio me mua sot, mirëmbrëma zoti Hoxha. Andi Tela. Mirëmbrëma. Prez Zove. Mirëmbrëma. Analist i njohur, shkrimtar i njohur, poet i njohur në vendin ton ku jetojmë. Po preçi pa kohë në një fillim aty dhe iku nga ato drasat ku u ngjit shumë fort lart, zbriti poshtë dhe nuk u ngjit më. Gjitha në shkallët e tjera. Gjitha në shkallët e tjera, punët e veta, gjitha, shkallë, shkallë, të artit, të letërsia, të këto, po ato drurët, ku unë gjitesh aty dhe nuk zbret me, shumë rallë zbretin. Ata i zbretin nuk në gjitën ma. Dhe në... Në vendet... Në avokat ty të... Jo, të ashtimë, do më prezentohet. Të ashtimë, do më prezentohet, së më prezentohet. Nuk të prezentohet. Eu Gëmbeci, miku i emisionit, mirëruar dhe shumë i respektuar. Mirë se ju gjeta. Grada shumë nuk ka nevojë ti themi se ti ke pasur grada shumë, domethënë. Tash kur po shkondajnë gradat në zgjedhje me eurodeputetët. Netan Seamini dhe Panajot Barka do të jenë në lidhje direkte. Seamin mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Vendi tënd nuk është bosh, tu avokati i shulur në vendin tënd.
Do me thënë, një bie, si që dite ti, një bie mirë angrien. Po avokati ka qenë gjithmonë këtu. Do më kove në punë, të në zëmëndin e punës. Atere, dhe kur ti jetë gati dhe panë jetë barga, do të më rejtë në ndimoj të lidhemi me te. Tani, e ndoqim, zotë avokat, i ke ndjekur ngjarjet e të gjitha, ta mërë të mendje që Beleri do ishte erero deputet. Si e mendon ti tani ja? Tash është interesante, ëh? Vota e popullit është interesante përgjithsisht. Vota e popullit grek në këtë rast. E popullit grek. Pavarësisht kanë deklarimet që mund të bëj eurodeputeti më i ri i përfaqësuar, për helenizmin politik, po. Për atë dhe e kishte, domethënë duke mbrojtur interesat e atëu të tij, por duhet parë nga pikpamja proceduriale është një risi. Atëre. Është një veprim i ri që. Drejt. Zotë avokatet, a mundet që ti jetë një eurodeputet, ti jetë eurodeputet një i burgosur dhe a përfiton nga imuniteti eurodeputetit Fredi Beleri? Qartësimin në lidhje me këtë situatë ne duhet ta shohim përsa i përket faktit të parë që nisa të them. Proceduralisht është kazus i ri. Është kazus i ri dhe është herë e parë që ndodh një situatë e tillë, të paktën për Republikën e Shqipërisë, një situatë e tillë e cila në vetvete ka shumë pikpyetje. Pikpyetje e para, a bie ndesh roli i kryebashkiakut me rolin e një deputeti, aq më tepër eurodeputet në rastin konkret? Do të fash rrogën më sekond, se si jam minima korrigjon kam bërë një gabim, nuk është kaq rroga, se jam minë ditë kam mirë, është 9000 euro, ha. Okej, se jam minë eurodeputetit. Po dikush e tha kështu dhe po ndoshta këta eurodeputetët që vijnë nga njëri vend dhe tjetri i paguajnë më shumë. E pa, kjo është rrisia, kjo është rrisia, është rasti i parë që mund të ndodhi dhe vjen disa merr vështirësi. Disa pyetje të marrë vështirësi më saktë se sa procedurale të thjeshta. Pra, referuar ligjit, mi që populli shqiptar ta kuptojë avokat, a mund të jetë eurodeputet një njerëz i burgosur? Eurodeputet një njerëz i burgosur rezultoi që është dhe populli shqiptar po i kthen përgjigje që është. Sepse është zgjedhur përfundimisht. Jo populli shqiptar, e ka votuar populli grek. Populli shqiptar po i themi që burgjet e Shqipërisë kanë zgjedhur atë. Kemi një rast të avokatë të çuditshëm. Ta shpjegoj nga po është ky është sui generis. Banori i Republikës, është banori i Republikës së Shqipërisë dhe populli grek e ka zgjedhur deputet dhe është në burgjet e Shqipërisë. Po të më lesh ta shpjegoj. Po pra po fillojmë. Do t'ju thuash njerëz se kemi një kryetar bashkie të zgjedhur që nuk është betuar dot ende. Po. Ndodhet në burgun e Shqipërisë, ndodhet si i pandehur, sepse vendimi ende nuk ka marrë formë të prerë. Zgjidhet nga një shtet tjetër si eurodeputet i Bashkimit Evropian, i Parlamentit Evropian, ku Shqipëria nuk është pjesë. Kjo është pjesë e kazusit për ta zgjidhur. Fillojmë. Kryetari i Bashkisë në Republikën e Shqipërisë, në pas të ligjit mbi pushtetin vendor, nuk mund të jetë deputet. Është detyrë pa pajtueshme kryetari i Bashkisë me të qenë deputet. Domethënë ky bien nuk mund të jetë kryetar bashkie. A duhet ta marrim me analogji që eurodeputeti ka të njëjtën vlerë si një deputet i Kuvendit të Shqipërisë? Kjo mbetet për të sqaruar nga gjykata kushtetuese. Pyetja e parë. Pyetja e dytë. Pra një avokat ndalojmë se që nga shumë interesante. Gjykata kushtetuese e Republikës së Shqipërisë duhet vendosë nëse qatsoj, po roli i kryetarit të bashkisë a bie ndesh me rolin e eurodeputetit, se për me rolin e deputetit të Parlamentit të Shqipërisë legjislacioni shqiptare ka të qartë, bie ndesh, konkurrojnë, nuk mundet të jesh dhe deputet dhe kryetar bashkie. Tash a mund të jesh dhe deputet dhe kryetar dhe eurodeputet dhe kryetar bashkie? Kjo është pyetja e parë që gjykata kushtetuese duhet vihet në lëvizje të jap një përgjigje. Pyetja e dytë, për sa i përket imunitetit, sepse do jemi në një situatë të mendojmë që do ishte zgjedhur deputet në Republikën e Shqipërisë. Precedentët e Republikës Shqipërisë kanë situatën e po nuk ka. Jo, deputeti i Shqipërisë nuk është bëhet eurodeputet. Jo, s'më kuptove. Po të shpjegoj diçka. Në rast se ka qenë një kandidat për deputet i Republikës së Shqipërisë ka qenë në burg dhe është zgjedhur si deputet, për shkak të fitimit të imunitetit, ai automatikisht i pushohet çështja, sepse hyn në një nga rastet ku ligji parashikon që nuk mund të ushtrohet ndjekje penale pa hequr imunitetin nga parlamenti. Flasim tani për eurodeputetin. Do të shohim rregullimet që ka vetë Bashkimi Evropian mbi imunitetin e mandatit të deputetëve. Protokolli 7 i Bashkimit Evropian thotë trakton se Sa më të thezuar që populata ta kuptoj. Përfakton se
de eurodeputeti ka imunitet për veprimet që kryen brenda territorit të Bashkimit Evropian dhe brenda parlamentit të Bashkimit Evropian për shkak të funksionit të tij. Dhe eurodeputeti nuk ka imunitet për shkelje të ndryshme që mund të kryej dhe menjëherë Parlamenti Evropian thot protokolli 7 është neni 8 dhe neni 9 protokolli 7, Parlamenti Evropian ja heq imunitetin menjëherë në rast se konstaton shkelje. Atere... Tu jemi në një rast akoma më sui generis. Këtu kemi një person në burg ende të padënuar, sipas planifikimeve që ka Parlamenti Evropian, konstituimi i Parlamentit Evropian bëhet në shtator. Deri në shtator, ne mund të kemi një situatë ku eurodeputeti i zgjedhur mund të marrë vendimin në formë të prerë dhe ai të bëhet të kthehet në statusin i dënuar. Në rast se ai kthehet në statusin i dënuar, nga pikpamja juridike, imuniteti nuk ka fuqi prapavepruese. Ai vazhdon të mbetet i dënuar, po mund të kryej dënimin dhe të shkojë dhe të gëzojë rolin si eurodeputet. Mbetet brenda Parlamentit Evropian dhe nga protokollet që un kam lexuar, nuk ka përjashtim fakti që je i dënuar apo jo më para se të marrësh statusin e deputetit, eurodeputetit, që mos ngatrohemi. Për këtë arsye, un kam përshtypjen ndihma që i vjen për imunitetin sipas protokollit 7 të traktatit të funksionimit të Bashkimit Evropian. Nuk po thua qartësisht. Mund të fitoj, qartësisht po e them. Qartësisht kështu, Beleri mund të jetë dhe në burg edhe eurodeputet. Por këtë po të shpjegoj, nuk është dhe në burg dhe eurodeputet, se eurodeputeta i merr funksionin në shtator. Burg tani. Në shtator. Do shohim deri në shtator çfarë do ndodhi. Kemë deri në shtator, ne nuk e dim çfarë do ndodhi. Tani në momentin që po flasim. Në rast se në shtator. Ai është zgjedhur eurodeputet. Po. Tani ky është edhe në burg dhe eurodeputet. Edhe në shtator, edhe në tetor, edhe në gusht, edhe në muaj, nuk ka rëndësi. Ky njeri mund të jetë edhe në burg edhe eurodeputet. Logjikisht jo. Duhet t'i japin leje për të vajtur për të marrë pjesë në seancën e Europarlamentit në rast se ai do konstituohet në shtator. Unë të them çfarë ka protokolli, nuk e përfshin imuniteti këtë lloj vepre penale që ai ka në Republikën e Shqipërisë. Si Amin, kupton gjë se ti edhe në vendin e një vendi demokracisë tani aty, një vendet që po dhëqin demokracinë e botës, me që demokracia është bërë pak lesh elit tani, po si e kupton ti këtë gjë tani? Mund të më shpjegosh mua dhe popullatës që na ndjek, që ose na ndjek. Ky tani është edhe në burg, edhe eurodeputet. Si be do vi ky? Si vetë alli tani? Unë nuk e kam iden. Jo, unë nga pikpamja ligjore nuk e kam iden se çfarë cilat janë specifikat e rastit të çfarë ndodh në ligjore. Por ajo që mund të më nush nga ana politike, kjo është një triumf për Belerin edhe për neodemokracian dhe kryeministin grek Mitsotakis. Në fund ditës ti do kesh sot një eurodeputet, supozojmë se ai do bëhet eurodeputet, pra do marrë mandatin, i cili është zyrtarisht sipas tyre, sipas ti, sipas qeverisë që ka sjell, sipas vendit që ai tani përfaqëson që është Greqia, një burgosur politik. Do dhe në një farë mënyrë zgjedhja e tij, domethënë në kryesorë ka pikërisht këtë gjë. E kthen atë në një kazus të drejtave të njerëzit, e kthen atë në kazus të drejtave të minoriteteve. Na përqen apo s'na përqen neve, me të drejta apo pa të drejtë, tani ai ka mundësinë që çështja e saj të marrë, çështja e tij të marrë përmasa evropiane dhe ai në një farë mënyrë të kthehet në një simbol apo mini simbol i përpjekjes njerëzve kundër dhunës, kundër shkeljes së të drejtave të njerëzit, kundër shkeljes së drejtave të minoritetit. Dhe kjo është diçka të cilën jam i bindur që ka për ta përdorur edhe Greqia, pasi duke qenë se ai është eurodeputet tashmë dhe do jetë antar i një grupi parlamentar, faktikisht grupi më të madh parlamentar në Parlamentin Evropian, që është grupi i Partive Popullore Evropiane, ku bën pjesë Neodemokracia. Fakti që ai është një antar i një grupi tjetër, pra praktikisht një parti tjetër, tregon që i jep atij mundësinë që mos jetë më një individ, por ai të jetë thjesht një mjet, një lev në duart e Neodemokracisë apo të kryeministit grek, nëse preferon për ta thënë, apo të qeverisë greke, apo duash ti ta zgjerosh, po duash ti edhe të Greqisë, për të theksuar edhe më shumë çështjen e minoritetit. Po të duash mund të duash dhe të drejtat e minoritetit. Është një çështje e cila filloi politikisht, që në momentin që ajo emërua nga opozita shqiptare, e cila emëroi atë qëllimisht politikisht për të krijuar probleme politike, vazhdoi politikisht me ndërhyrjen brutale të kryeministrit Edi Rama duke e sulmuar personalisht gjatë pushatës zgjedhore dhe me gjasa duke ndikuar drejtsinë për ta futur atë në kurth dhe pasaj për ta hetuar dhe për ta dënuar, ndoshta me të drejtë, pasi ai u fut në kurth dhe ndoshta e kreu veprën penale për cilën akuzohet.
Pra e dyta ishte qeveria shqiptare që e përdori politikisht dhe treta pasaj është qeveria greke e cila e përdori politikisht mbasi u përpoqët bote presion, gjeti një mënyrë, fati, rrethanat, koincidenca kohore, i dha asaj një mënyrë të re për të hakmarr po të duash apo për ta kthyer këtë çështje nga një çështje thjesht bilaterale Shqipëri-Greqi, tani do ta bëjë një çështje evropiane pasi sigurisht e thash, rasti i tij do të shpallet nga Greqia si rasti një dënuari politik si rezultat i shkeljes së drejtave të minoritetit grek në Shqipëri. Ylli, të bëj një ndër. Po. Më njëherë. Shiko. Në fakt kjo pritej. Në emisionin e fundit që kemi patur, thashë se sondazhet e nxirrin që ky e kapte shifrën e 200.000 votuesve. Dhe Demokracia e Re nga 7, domethënë nga 21 eurodeputet gjithsej që ka Greqia, 7 i ka marrë Demokracia e Re, dhe Beliri është i katërt i më i votuar, ka 237.000 vota. Dhe ky është vërtet një nonsens. Njëri që është në burgun e Fierit, që prej priste të bëjë kryetar bashkije në Himar, tani është bërë eurodeputet. Pra burgu i Fierit sot mban një eurodeputet brenda. Por ky nuk është rasti i vetëm në këtë zgjedhje. Është një aktiviste italiane e Partisë Gjelbër, Ilaria Salis, e cila është arrestuar para një viti gjysmë në Hungari. Ka bërë, është liruar vetëm një muaj para zgjedhjeve, është në arrest shtëpie në Hungari, nuk është në Itali, dhe ajo ka fituar. Dhe është, pra partia e saj në Itali, Alianca, që e ka zgjedhur atë në Itali, 4 mandate kanë gjithsej ata, ta deklaruan me njëherë sapo zgjodh kjo që presim që Ilaria të kthehet në Itali. Në fakt atë e ka mbajtur Orbani atje, ka thënë ke shkelur, kanë protestuar kundër neonazistëve. Dhe është në arrest shtëpie. Ka që bërë më shumë se një vit burg dhe është në arrest shtëpie. Në një vend Bashkimit Evropian. Pra nuk është rasti vetëm Beleri. Po ky në këtë rast do të kthehet në Greqi. Shumë pra, këtu ndryshon. Me fal, një minutë. Sepse kjo zonja, domethënë kjo është arrestuar në janar të 2023-it. Edhe ka ndërtuar 15 muaj në burg. Po. Është arrestuar për dhun. Pra ka goditur ekstremistët e djathtë. Neonazistët. Atje, sepse edhe kjo është pjesë e ekstremizmit majt në Itali të gjelbrit e majt. Dhe kjo u kandidua, po me këtë sens, pra, një njeri dënuar, por i dënuar, i arrestuar, falni, por i arrestuar në një shtet të bashkimit Europian, që është Hungaria. Dhe këtu ndryshojmë, pra, Beleri rezulton fitues, dhe Beleri shpalet eurodeputet që në momentin që KQZ-ja e Greqisë përpilon listën përfundimtare të dhe imuniteti ti filon që mbas një javë, mbas 10 ditësh kur shpalet zyrtarisht Beleri. Oh. Deputet. Për Belerin, nuk funksionon, themi, imuniteti në raport me vënde jashtë BE-s, jashtë 27-qës e BE-s. Në rast se për deputetën fjalë, do fillojnë direkt kërkesën ata që të pezullohet procesin në Hungari, ajo të vinë Itali, dhe të shkojnë parlamentin. Ajo s'ka dënim, Beleri ka dënim. Kjo është dhe... Kur të ketë dënim. Jo, ajo është në ti. S'ka dënim. S'ka dënim. Jo, e ka shkallës pare ka e. Nuk ka, pra dënimi është i formës prejë. Dakor, të premte do jetë. Belerit, Belerit endet i llogaritet kohë para burgimi, edhe dita e sot. Dakor, dakor. Jo. Derisa të merret vendimi përfundimtar. Ka pikë, pa me kushtetuese, se kushtetutat funksionojnë një lloj dhe ajo e Bashkimit Evropian. Konstituimi që bëhet në shtator atëherë jep imunitet. Imunitetin ai e ka që nga momenti që shpallet zyrtarisht eurodeputet. Edhe zonja në fjalë italiana e ka imunitetin në momentin që do shpallet. Dhe në momentin që ajo do shpallet, avokatët e saj do kërkojnë, kjo zonja ka imunitet parlamentar, kështu që nuk mund të vazhdojë procedimin në Hungari, duhet të vinë në Itali dhe pastaj të shkojnë në Strasburg në parlament. Ndërsa për Belerin, për imunitetin zbiem dakord për kohën, por sepse është parim kushtetues i përgjithshëm. Atje bëhet edhe në Shqipëri konstituimi i parlamentit, po për konstituimi ka një verifikim formal të mandateve. Nëse e pastaj fillon imuniteti. Nëse dikush do t'i kërkoj imunitetin, atij pastaj mund të hyjë procedurën e Europarlamentit. Jo, këto janë raste që janë të ngjashme fare një skaj. Por Beleri është personi i cili nga burgu fitoi edhe bashkinë e Imarës, fitoi edhe pozicionin e eurodeputetit. Kjo duhet thonë. Dhe kjo shifra 237.000 vota që i ka marrë në Greqi, nuk është vetëm e katërta në listën e Nea Demokracisë. Është e katërta në gjithë listën e deputetëve që kanë fituar atje, e 21 europarlamentarëve. Pra i ka fituar vota më shumë se të gjithë deputetët e tjerë të Sirizës, të Pasokut. Kjo tregon çfarë është Greqia. Por këta që na tregojnë demokracinë këtu, demokracinë helene, tani, kjo është Greqia. Mënyra se si pasaj ai ka marrë këto, kjo është futim përpara zotit se të zotit Rogaj, futim në bisedë para të bardhë. Roga se mora sakt dhën. Roga mujore e deputetit 8900 po. Euro në muaj, po pas ka dhe një 4500 euro. Po mirë, mirë, dakor. Penzime, vështirësi, vështirësi. Nuk ka. Tani, nuk ka rëndësi. Gjëja që do të them, se nuk është primare kjo dhe Beleri nuk e ka problem të. Po qartë. Nuk kishte problem fare për këtë punë.
problemi që kemi ne sot, që ka Shqipëria, është që mban në burg, pra ne sot në Shqipëri kemi një të dënuar me vendim të shkallës parë për vjedhje votash, e dëgjova që kse Amini tha e futën kurth, nuk ka kurth në gjykat. Në gjykat ka, është vepër penale ose është vepër penale? E vazhdoi fjalinë se. Ma rregu? Po ta ngren kurth. Po pastaj ngren, bëhet pa qëllim. Shiko, jo mos të, jo ju lutem. Është i dënuar. Jemi në fazë se është i dënuar. Ky është një rast i veçantë. Në shkallë e parë. Po dakord, nuk ka. Realisht ai është një njerëz i akuzuar i pandehur. Këtë një procedurë shqiptare njohin të gjithë. Dhe kjo është pjesa që ne duhet të. Po nuk ka marrë formën e prerë. Nuk ka marrë formën e prerë. Është i dënuar. Okej, s'është i dënuar. Tani, jo. Atëre më ndihmo. Ne kemi gjysmë me miletin burg me shkallën e parë, ti thjesht e dënuar. Vetëm në nivele të tilla. Për shkak të masës jo, vetëm politikanët të Shqipërisë. Ja mini më bën me thotë se ky është një diskutim politik. Po pa. Dhe më së shumti ky është një diskutim politik. Më së shumti. Pavarësisht tani se nëse do futim gjykatat se te vule PD-s ne nuk dalim nga biseda. Nga që kërkove procedurën pra. Atëre po. Ja thash avokatit dy pyetje. Jo, jo, këtë. Avokati mua, avokati e sqaroi më shumë për vete, se unë nuk jam i bindur tani nëse ky duhet të ri dhe në burg. Në burg ky është në një vend tjetër mo. Votat i ka marrë, votat janë të Greqisë. Ky është në burgun e Shqipërisë. Ai është qytetar grek, edhe është qytetar shqiptar. Çfarë kërkon nga burgu shqiptar? Ë? Rregull, do vazhdojë aty. Do vazhdojë në burg. Po do vazhdojë se shiko ka dy probleme. Okay, e para e punës është procedurë. Tani e dytë e punës gjykata kushtetuese duhet shprehet dhe e treta dhe më kryesore, Shqipëria nuk është vend antar i BE-s që të diskutojmë protokollin 7, nenin 9 të përfitimit të imunitetit nga një eurodeputet. Pra, kjo është një çështje marrëdhënies, çështje marrëdhënies mes Shqipërisë dhe Greqisë. Barka. Me më rrallë të pashtën edhe në televizion tjetër, i qartë ishe për disa gjera me shkuptova unë, por unë do të bëj një pyetje shumë direkte. Dhe lidhur kjo jo me argumentet ligjore, apo një pyetje thjesht politike. Unë të njohë ty prej viteve 90, që i marë gjerë si një republik, i njohër edhe në politikë, por njëri mjaftë i njohër në përfaqësues i rëndësishëm i minoritetit. Tani, është interesant fakti që unë duhet të bëj një pyetje shumë të hapur, përgjigje është tuaja dhe ju e vendosni se si do përgjigjeni. Shiko, minoriteti, ju jeni minoritar vërtet. Shumë interesant është fakti që një njeri i cili ka të drejtë plot nga progonatit e Pelenës, ndihet grek, mirë ben, punë ti, mund të ndihet amerikan, australian, etjera, etjera. Dhe Greqia tani, i dashur Panajot, investohet 300%, investohet fuqishëm, si do të bëhet eurodeputet, një njeri që është shpallur si grek, mirë për ka bërë si shtash, por që ka probleme me ligjin shqiptar, është në burg. Ti si e mendon këtë gjë? Fare thjesht. Ose edhe mund mos shprehesh. Jo, nuk është problemi që të mos shprehem. Mendoj se ky është shprehje e realitetit të politikës midis dy vendeve, sidomos do të thënë lidhur me këtë çështje, që e cila nuk është, do të thënë, ka një eskalim e para e punës Fredi Beleri, po të nisemi dhe nga votat, nuk është puna që ai është përfaqësuesi i cili gëzon për krahjen e minoritetit etnik grek në Shqipëri. Nuk është përfaqësuesi, si thuash, ekselent i këtij minoriteti, megjithëse kjo gjë, domethënë, është për ta vënë në parë. Ju keni qenë një mbrojtës si fuqishëm, ne më ka ndodhur, na ka ndodhur shpesh që ne të ndeshemi dhe të përplasemi ndonjëherë, po dhe të jemi, kemi qenë shumë transparent me njëri tjetrin, por kemi të bëjmë me një rast që i marra ka një përqindje minoriteti. Nuk është e gjitha minoriteti, mos hyjmë në këtë lloj diskutimi. Dhe ai hyri në votime, zoti Beleri hyri në votime për të bërë kryetar i bashkisë i Marrës. Kandidati opozitës. Si kandidati opozitës së Shqipërisë. Sali Berishës, si Ilir Metës, tjetrit. Pra, një njeri që donte votat, edhe votat e shqiptarve, më së shumti, të pjesës këtej. Po. Tani,
Okej. Ai ishte i akuzuar tani, ai të lutem, ai ishte i akuzuar. Shteti grek po them un tani ty. Qeveria greke, si ishte mundur? Qeveria që ishte në kryesim Mitsotakisi, të marrë një njerëz që ka probleme me ligjin. Probleme të rëndësishme me ligjin. Ai ishte dënuar nga shkallë e parë, mund dënohet nga e dyta, mund dënohet përfundimisht nga e dyta, domethënë nga apeli. Ta, si ka mundsi kjo gjë këtë? A mund të ti si e mendon tani këtë gjë? Kur nisë të flasë Julli, fola do më dhe për të bërë këtë diferencim midis përfaqësuesit të minoritetit dhe kryetarit të bashkisë. Kuptohet që këto janë dy probleme krejtë të ndryshme, ai u votua sipas domethënë statistikave ose sipas përfundimeve elektorale vjet, u votua si kryetar bashkie. Tani pse investohet Greqia kaq shumë tek ai? Për një njeri, Barga, për një njeri, cili ligji shqiptar e ka dënuar me burg. Deri tani, deri tani. Parë i shkalla e fundit. Po. Ktu pra kemi të bëjmë thashë që ka një mitizim dhe një manipulim, do të thoshja, e asaj që thash pak më përpara, do më thanë, e respektimit ose e përfaqësimit në përmjet belerit të minoritetit të drejtave të ti, që unë për vetën time ju thash cili është qëndrimi dhe mendimi tim, do më thanë, nuk është përfaqësuesi ekselenti këti minoriteti, dhe tani nuk është puna që po të vini rekë. Kur u vendos kandidatura e Belerit në Greqi, doli, domethënë, pati një diçka shumë të rëndësishme, një zhvillim shumë të rëndësishëm. Cili ishte zhvillimi shumë i rëndësishëm? Që partitë e opozitës e akuzuan demokracinë e re, dhe duke thënë se ju mini një çështje që deri tani kishte një përmbajtje kombëtare etnike greke dhe kthyet në një kazus politik të interesave politike të partisë në pushtet, për të frenuar, si pas pretendimeve të në demokracisë, për të frenuar ikjen e votave drejt ekstremit të djathtë. Pra, nuk besoj se ishte thjesht një politikë e përgjithshme greke për të investuar ndaj Belerit, por u manipulua nga, si thua, nga struktura të përcaktuara me lidhje personale me Fredi Belerin dhe në emër të drejtave të minoritetit u promovua Belerin në këtë histori pas investimit të jashtëzakonshëm që është bërë që ai të fitonte zgjedhjet në Himar ashtu siç i fitoi. Ky është pra realiteti sipas qendrimit dhe mendimit tim. Tani do vazhdoj, është problemi këtë investohet e Beleri, është një problem tjetër, unë dua ta diskutoj edhe këtë gjë. Por në përgjithësi, pse investohet thasha në emër të drejtave të minoritetit, respektimit të drejtave të minoritetit, gjë që për mendimin tim nuk është gjë e saktë dhe e vërtetë, reale, dhe kjo gjë bën që minoriteti të ndjehet pak midis gurëve të mullirit. Pse e them këtë gjë? Ju e mbani ndjeti përdorur thoni ju. Jo, nuk thash të thashë përdorur, po dëgjoni. Ju marrni mend shumë mirë atëre që kur thua përplasëshim domethënë vitin 94-95. Përsëri u muan disa njerëz të cilët nuk ishin përfaqësues të denjtë të minoritetit dhe u promovuan si heronjë të tij. Dhe çfarë ndodhi pas kësaj? Pas kësaj jo vetëm që u harrua këta të pestët, po u harrua dhe minoritetin e të drejtat e tij. Dhe kjo solli atëre solli dëbimin ose largimin më të madh në numër të minoritetit grek në Greqi. Për arsye se ndjehej i pasigurt. Kjo gjithani u përsëritet disa herë, mendoj se edhe në rastin e Belerit kemi të njëjtë gjë. Domethënë kemi një investim brenda në Shqipëri në emër të drejtave të minoritetit, në emër të shtetit ligjor dhe të drejtave në përgjithësi pronësore në Shqipëri, për të hapur rrugën Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Kemi investim drejt përse drejt që Beleri dhe shkoj në Bashkimin Evropian. Zoti Barka, ju e kuptoni politikën më mirë se mendoj unë, është subjektive kjo, se gjithë minoritatë që unë njofë në vëndin ku jetojmë ne. Se mendon tani se ju investua? Ne, sa është një relativisht. Mendimim. Se mendon se ju investua Mitsotakis ka shumë për këtë problem? Që Fredi Beleri tani kjetë një eurodeputet dhe qëfar fitoj Greqia në këtë rastë, këto? Pse?
Shiko, unë mendoj se Greqia nuk është se realisht se fiton gjë të madhe, përkundrazi. Por unë mendoj se në këtë ngërç të krijuar, ku disa eksponentë të ndryshëm nuk e pranonin sfidën si pas tyre, sfidën e Ramës, atëherë duhet të gjetë një mënyrë për të barazuar të gjithë situatën dhe eksportimi i Belerit në këtë mënyrë ishte një dalje heroike. Ishte një dalje heroike për në radhë parë për Greqin, por dhe një relaksim për palën shqiptare. Dhe mbi këtë bazë... Ku është heroizmi Belerit tu, zoti Barka, se kuptova mirë? Si, si? Heroizmi Belerit, ku është këtu? Jo, jo, thashë, është një dalje, një shpëtim heroik, në më thënë triumfal. Në Beleri e ikën nga burgu i Rogozhinës Ajfirit ku është dhe shkon në Parlamentin Evropian me ndikun e votave të popullit grek. Pra kjo është një dalje, një shpëtim heroik për situatën e krijuar. Beleri ikën nga burgu i Ajfirit dhe shkon eurodeputet, domethënë ka një vlerësim të jashtëzakonshëm me këtë lloj zgjidhje. Dhe unë mendoj se ky vetëm nga burgu më thot mua avokati këtu. Si si? Avokati që kam këtu në krah të majtë thotë nuk delot nga burgu. Shiko, në burg do dali, maksimalisht dherë në shtator do dali, pastaj ekziston një problem tjetër me 17 korik bet betimi i eurodeputetëve. Po marrëndonimi. Kështu që në 17 korik po bëhet betimi i eurodeputetëve, nuk ka një formulë të qartë, nuk e di unë të paktën, nuk ka një formulë të qartë se si mund të zgjidhet kjo lloj ngjarje se është rasti i parë, mendoj unë, rasti Beleri është rasti i parë që duhet ta përballoj dhe juridikisht edhe Bashkimi Evropian. Nuk dim se si do ndodh, në Greqi dëgjojmë në zgjidhje të ndryshme, se do vinë atë që nuk pranoi Rama, thonë në Greqi, do ta pranoi tani, do jetë detyruar ta pranoi, por si do vinë në Bashkimin Evropian dhe do të bëhet betimi në burg dhe pas asaj liria e tij është e garantuar. Ja, nuk është ashtu. Edhe kjo mendoj është një situash një ngërç tjetër që po hidhet në treg, për arsye se po nuk u lirua sipas avokatit dhe sipas ligjit, atëherë Greqia do filloj përsëri të thotë të akuzojë dhe të krijojë, do të krijojnë përsëri probleme në marrëdhënie midis dy vendeve. Mendimi im është fare i qartë që kjo zgjidhje, pamërsirë se pikse pari nuk kënaqë interesat e minoritetit grek drejt për së drejtë, për arsye se do harrohet kjo minoritet pas ikjes së Belerit në Strasburg, atëre mendoj se duhet marrë si një moment relaksimi të marrëdhënieve për të ngritur, si thua, një statut të re, një ecje, një start të ri të marrëdhënieve midis dy vendeve. S'duhet apo nuk e di nëse është ai qartë ato që thash. Meqë zoti Barka me të drejtë thotë mënyrën se si media greke ka trajtuar, nuk duhet të abuzojmë mbi imunitetin që fiton eurodeputeti në bazë të traktatit të Bashkimit Evropian. Traktati i Bashkimit Evropian është i qartë. Është prinsi i 7 vendet e Bashkimit Evropian. Po prapa, jo vetëm atë, jo vetëm për atë nga pikpamje e kompetencës, po dhe ose largo Barkën, lutem. Edhe brenda vendeve të Bashkimit Evropian është e përcaktuar saktësisht. Nuk mund të ketë imunitet nëse deputeti kapet në shkelje dhe imuniteti nuk e pengon Parlamentin Evropian të ushtrojë të drejtën e tij për të hequr imunitetin njëri prej deputetëve të tij. E para, e dyta, gjatë seancave të Parlamentit Evropian, thot ligji kryesor i Bashkimit Evropian, deputetët e tij gëzojnë në territorin e shtetit të tyre imunitet që u jepet deputetëve të Parlamentit të tyre. Ne nuk kemi në një nga 27 vendet. Në territorin e çdo shteti tjetër antar, imuniteti nga masa e ndalimit dhe nga procesi ligjor. Imuniteti vlen njësoj për deputetët kur udhëtojnë drejt vendeve. Deputetët e Parlamentit Evropian nuk i nështrohen hetimin, ndalimit apo ndjekjes penale në lidhje me opinionet e shprehura ose votat e hedhura prej tyre në kryerjen e detyrave të tyre. Neni 8 i traktatit, protokollit 7 të traktatit Bashkimit Evropian. Këtu është e qartë. Atëherë pyetja lind, Bashkimi Evropian, Shqipëria është pjesë e Bashkimit Evropian? Jo. Jo. Ky imunitet a përkufizon edhe shkeljet e tjera penale për të cilat presupozohet parlamenti mund t'ia heqë menjëherë imunitetin? 2. E treta, gjykatat shqiptare a mund të shprehen për një imunitet të paqen? E katërta,
bashki, të jesh kryetar bashkie, a është e vlefshme të jesh deputet, kë nga këto detyra do lesh? Të tëra këto janë pyetje juridike të cilat e kanë bërë lëmsh për shkak të përplasjeve politike. Përgjigje e vetme është, me ironi mbase, në rast se do kërkohet leje për betim në Parlamentin e Europian, do e shoqëroj drejtorie përgjithshme burgjeve në Bruxelles. Të futim Zogaj në bisedë. Zogaj, unë e pyeta zotin Barka, çfarë, pse Greqia ka që investuar, me ndonë ti, në rastin Beleri? Pse i duhet Greqisë? Ka që shumë Fredi Beleri, i progonatit, që ka një liqë, ka një problem të madh ligjor, është aktualisht në Burg. Dhe Greqia ka pasur plot rastet të tilla me Shqiprinë, të panumërta. Edhe për fajton shpeshë, ne jemi, do të kemi edhe fajtor, udhëheqjet tona politike, janë të tilla që shpesh ish dashur për shembull për përdorim politik. Mua më kujtohet në kohën e doktorit, për shembull, kemi nxitime të atë duash kanë qenë në fillimet e qeverisjes ti di mirë këto gjëra, por në këtë rast tani 30 vjet, 30 ca vjet pas pluralizmit, Greqia investohet shumë fort për një problem. Çfarë është kjo sipas teje? Unë mendoj se Zoti Barka e dha pak a shumë për gjithë. E dha. Në mënyrën e tij dhe unë jam dakord me përgjigjen që ai dha, ai tha pak a shumë këtë gjë që në Greqia, qeveria greke më saktë, është ndjerë sfiduar me atë që ndodhi me Belerin në zgjedhjet në Himar. Pra, arrestimi i tij pak ditë përpara votimeve, bajta e tij në Burg, mos shpallja e tij fitues, më thënë, edhe gjithë procedura në ligjore që kanë ndjekur nga një shkallë në tjetërën, rasti Beleri, është përjetuar dhe këtë e themi, e kemi thënë gjithmonë, nga Greqia si një sfidë që i është bërë edhe personalisht kryeministrit. Ai është investuar vetë personalisht, bashkë me enturazhin e tij, me kryetar bashkish të fuqishme që i kanë humbur tani, por që kanë ardhur, kanë protestuar për rastin Beleri. Pra është ndroi pa pritur, dhe me thënë një simbol, më thënë të një farë mënyre edhe të helenizmi, gjë që është e gabuar, sepse edhe Panajotja tha, a i nuk përfaqëson, tha, pjesën elitare, tha, me eleganca, e, por nuk nga përfaqëson ne e paka shumë. Në unitetin. Tekstiv, pa më varsishtë se shtetas grek. Duke, më thënë, ky përjetim e shpjegon gjithë të histori. Greqia i ktheu sfidën Shqipërisë, pra duke e kandiduar, kërkoj një mënyrë për të dalë dhe për të shpallur për pa opinionit publik grek që ne nuk na u dëgju fjala në asë një përpjekje që bëm me Ramën dhe me Tiranën për rastin e ti, por ne gjemi rrugë tjetër dhe kjo është një rrugë që me sa duket përdoret. Përdoret për të nxjerrë nga burgu një person që pala tjetër, qeveria greke në rastin konkret e konsideron burgosur politik. Me këtë rast kërkon që edhe të investohet në favor të personin fjalë, por kërkon që edhe të diskreditojë në një farë mënyrë dhe vendin që e ka burgosur politikisht. Ose të nxjerrë pa. Tani, këtu do bëjë një prapë për shkak sfidës. Nuk besoj se ka gjëra tjera shumë më shumë, se kjo puna e sfideve në Ballkan, do të thotë shto ujë, shto mill. Unë themi gjë ti gjë, unë themi gjë ti i gjë dhe shkojmë deri këtu. Po, flasim për një bashkimit evropian. Tani, unë them që duhet Greqia, pra Mitsotakis si, sa ajo ka marrë vendimin, e gjeti këtë si mënyrë për t'i kthyer reston Shqipërisë. Qartë. Ju e mbani atje, unë e bëj eurodeputet dhe kam mjete të tjera që ju nuk i keni dhe ju ve ju në vështirësi dhe ju ve ju në si të thosh për para, pyetjes se që do bëni tani, si që po bëjmë dhe sonte, do kje studio prapë për këte, që do bëjmë me këte njëri. Unë do bëjmë një sjarim, që rasti, jam shumë dakord. Në gjykatë kushtetuese do kje që ta sjarim. Unë them këtë gjë që rasti i Belerit, sigurisht që është një kazus që nështë edhe do studiohet nga, si me thanë, jurisprudenca, por dalon, nuk ka nevojë për qenë jurist, për kuptu që dalon nga rasti i kësaj militantes italiane. Sepse kemi të bëjmë me një... Sepse, jo vetë... Me vendet bashkim të Europia. Ajo është brenda, si thua është... Brenda bashkim të Europian, familjes. Dhe atje veprojnë ligje të tjera, dhe më thënë që
ata që e kanë kandiduar këtë Hilaris, diçka kanë ditë, sepse ata besoj se po të mos kishin asnjë shpresë, nuk do kishin kandiduar, se ata e kanë zënë vendin dikujt tjetër. Dhe zakonisht nuk është të vështirë që të galvanizosh votuesit e tu në, për të shpëtuar një viktim, se kështu e për ose një burgosur politik. Ky është debati që bëhet në Itali sot. Pra, disa janë me idenë që ju e përdorët atë gruan dhe e kandiduat për të fituar vota politike dhe për ta përdorur emrin e saj. Disa tha bën mirë që e përdorën. Jemi okay, po nuk mund t'i bashkojmë tela për këtë arsye se kemi të bëjmë me dy njerëz të ndryshëm. Po dy ndryshëm. Cili është ndryshëm? Njëra është brenda komunitetit të Bashkisë Evropiane. Tjetri nuk është. Tjetra nuk është. Ti mund t'i ndash edhe te fakti që ajo është akuzuar për dhunë, ndërsa Beleri akuzohet dhe dënohet për blerje votash, pra që janë kanë bënë direkt në pozicionin e zgjedhur. Ajo është deri para pak kohësh ka qenë me masë sigurimi në burg. Po. Ajo nuk është dënuar. Dhe Bashkimi Evropian dhe legjislacioni demokratik e njeh sigurisht e njeh dhe Shqipëria prezumimin e pafajësisë. Pra rasti i saj është tjetër. Ajo nëse shkon për të bërë betimin, ajo shkon nga arresti me burg, por mendoj se Hungaria kohët e fundit atë po e çon në ta heqim tikim nga ky rast. Kurse rasti i Belerit është dënuar, domethënë është rast shumë i vështirë për mendimin tim. Unë në parim do thesha këtej dhe mbyll. Vota, domethënë nuk amniston. Vota popullore. Vota nuk ka lindur, nuk amniston. Se jamini, po. Pra nuk mund të se u votove ti u amnistove. Jo, vota nuk amniston as burgosur. Vota nuk sfidon drejtësin, kur? Po të ndodhë kjo, problemi. Do rëzdoj drejtësia. Amnisti mund të bëje presidenti. Amnisti. Një zidhje këshu, zidhje dhe vitore dhe të mesme, apeli e dënon me ajtë sa ka bërë, del nga burgu, shkon betohet, të tërë jetojnë të lumtur, a i dënuar në Shqipëri, ndërko vazhdo në eurë deputeta. Po thëmë që Shqipëria për të dal nga... Se jamin, ja të ndu, për të dal nga... Po jo, të afutim në një ulli tjetër, sepse po mbetemi shpesh, se jamin, unë po këmgull, që nga Zoti Barka, ja të lutem, po këmgull, që nga Zoti Barka dhe me të ftuajt e mi këtu, duke thënë që kjo është një, ky është problemi madh politik. Por, pyetja që edhe i burgosën Shqipëri, edhe eurodeputet, ka sens për njerëzit që na ndjekin. Tani, unë e pyeta Barkën, pyeta të ftuarit këtu, një kryeministër i një vendi të bashkësisë evropiane, Greqisë, Mitsotakis, investohet me qeverinë e vetë, investohet totalisht për Belerin, është një problem i rëndësishëm politik. Ç'është për ty kjo gjë? Matej, unë thashë në fillim, Beleri është përdorur politikisht nga të gjithë, nga Sali Berisha dhe Ilir Meta, që kandiduan, kur ishe njeri papërshtatshëm, i dënuar për ofendime ndaj kombit, për fyërje, i dënuar në gjitha shkallët. I kishte ikur drejtësisë dhe ishte amnistuar pa për dënimin. Dhe me gjitha të, ata e kandiduan për kandidat sepse në zgjedhjet e marrë, sepse menduan që ta përdojnë politikisht kundër Zotit Rama, kryeministit të vendit, duke bërë një aliancë me Greqinë. I dyti që e përdori politikisht e Zotit Rama, i cili kur e pa që Zotit Beleri do fitonte, filloi ta bombardonte, ta sulmonte personalisht, e kërcënoi, i premtoi që do merresh personalisht me të, i dim si nisi hetimin në rrethana 200 nga policia Vlorës dhe prokurorisë, pastaj po e quaj që ai e ka bërë krimin por mbasi në një operacion të dyshim policor. Pra edhe Zoti Rama e përdori. I treti që e përdori është kryeministri Mitsotakis, i cili mbasi nuk ja doli dot këtë çështje ta bënte çështje të BE-s, mbasi BE-ja i tha qartë kjo çështje bilaterale dhe duhet të merresh vesh me Shqipërinë, gjetë një mënyrë tjetër për ta bërë këtë çështje çështje evropiane. Pra, këtu nuk ka ndonjë ndryshim Mitsotakis nga Sali Berisha, Ilir Meta dhe Edi Rama. Ne mund të duash, po të duash pasimin Mitsotakis. Dhe Beleri mersi shpërblim eurodeputetin dhe njeri unë e famshëm. E kam përdorur të gjithë figurë e pa përshtatshme politikisht, e pa përshtatshme për çëmbyer të paktën në Shqipëri. Por, po ta lëmë këtë më njanë, diskutimi sot nuk është kjo që bëjnë në studio. Në Parlamentin Evropian nuk diskutoj njeri për këto gjëra. Në Parlamentin Evropian do thotë, një njeri që ka fituar dy palë zgjedhje në dy shtete të ndryshme, është i zgjedhur nga populli i Shqipërisë, është i zgjedhur nga populli i Greqisë. Ky është diskutim tjetër tani, se kush do të paraqiten ata atje. Do ta akuzojnë si të burgosur politik.
do të akuzojnë si njëri i cili është në burg vetëm për shkak se është person që i përket minoritetit grek. Tani, në Parlamentin Evropian nuk flasin mas Ura Sti, as Edi Rama, as kush, flasin grekët me aleatët e tyre politikë. Po. Një, e para. E dyta është, Parlamentin Evropian është institucion i rëndësishëm për Shqipërinë, se çdo vit miraton raportin e progresit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian e miraton Parlamentin Evropian. Ku një nga kapitullet kryesorë aty dhe një nga çështjet kryesore që diskutuar vitet e fundit janë të drejtat e minoritetit. E imagjinoni si do jetë raporti i Parlamentit Evropian vitin tjetër për Shqipërinë mbas kësaj ngjarje? Drejt për drejtë tha më që ta ishte që rruga për në Evropë kalon te ne tani. Tani, ajo që na intereson neve është që kjo është bërë çështje politike në të cilën Shqipëria nuk është më aq e favorizuar sa ishte para se të zgjidhesh Beleri. Pra nëse Beleri ndryshe zgjidhur, kjo çështje ishte e mbyllur. Ishte Greqia vetëm që bëri presion, bëja i tha mos e bëj këtë çështje bilaterale, çështje multilaterale, mos i jep për masa evropiane një çështje që ju përket juve. Tani duam të them ne, kjo është bërë çështje evropiane sepse në fund të ditës një antar i Parlamentit Evropian do të pretendoj që mbahet në burg i burgosur politik. Dhe kur pretendohet kjo gjë, nuk do jem as unë, as ti, as njeri në studio, as Edi Rama që do ta mbroj të kundërtën e kësaj gjëje dhe do japi argumenta që ky nuk është i burgosur politik. Pra kjo është problemi, që ky çështje sot e tutje është çështje politike. A është çështje e madhe politike për Shqipërinë? Unë nuk e di. Por që tashmë avantazhi ka kaluar kryeministit Mitsotakis dhe palës greke në këtë betejë që është bërë betejë e heshtur midis dy vendeve, kjo është e padiskutueshme dhe sado që ne ta fshehim këtë gjë për shkak të faktit se Beleri është i papërshtatshëm, se Beleri është i dënuar etj etj, kjo nuk ka rëndësi. Politika është perceptim dhe unë jam i bindur që në Parlamentin Evropian Beleri do perceptohet si burgos politik për shkak të drejtë, sepse ka dy fakte thelbësore. I ka fituar zgjedhjet në Shqipëri, i ka fituar zgjedhjet edhe në Greqi. Pra ndoshta është i vetmi rast në botë që fiton zgjedhje në dy vende të ndryshme. Pak e dyshim në duket kjo që thoni. Sepse ai është në burgjet e jo në burgjet e Shqipërisë. Jo, lutem. Atëre, dakord, dakord. Është fakt që shqiptarët kanë probleme të veta, por ai është në burgjet e Shqipërisë, po jo lutem. Jo, jo, ai është i dënuar. Atëre drejtësia shqiptare ka dënuar, ka urdhëruar Edi Rama thonë ju që atëra, a mund të themun diçka, mos ma keq kupto, po them diçka tjetër. Jo, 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 jo. Është fakt që ai ka fituar zgjedhjen në Shqipëri dhe në Greqi. Po pra. Madje në Greqi ka dalë. Autoritetet shqiptare të ligjit e kanë burgosur sepse ka vjedhur votat. Ti tani, ose ajde të rëzojmë drejtsinë shqiptare, themi drejtsia shqiptare nuk ekziston, e ka burgosur me urdhë Edi Ramës. Vetëm se ka një fakt ylli, pra nuk është se Beleri u kap duke bler vota dhe për këto u dënu dhe ishim dhe ranë dakord të gjithë. Ta e lem tani vjen aq se jo, e kemi diskutuar një herë. E kemi diskutuar dhe ti ke thënë pikërisht të gjithë po thua tani. Se unë e mbaj më të mirë, po deshe ti ja vjen. Këtë që po thua tani. Kemi një fakt kështu, kemi nuk, po diskutojmë gjë krejt tjetër. Pjesë e debatit kur ka se si është arrestuar. Drejtësia, jo, të lutem, unë po them po bëj një pyetje krejt tjetër. Autoritetet shqiptare të ligjit e kanë arrestuar Fredi Belerin, e kanë në burg. Po, për dhe autoritetet e ligjit e kanë dënuar me burg. Po. Pritë të dënohet, sa atë janë që ka dënim se ka një vendim shkallë. Po një minutë pra, ka një vendim të shkallës parë. Një minutë ta mbaroj. Ju lutem, ju lutem, ju lutem pra. Tani ose duhet të themi se po politikisht se jamin, mos ma lërgo se jaminin, ose politikisht duhet të themi që drejtësia shqiptare është në dorë të Edi Ramës dhe e ka dënuar Edi Rama, ose Fredi Beleri është njëri që ka vjedhur votat. Ose themi të shka në besë. Po, por më dëgjo dhe njëherë. Nuk bëhet diskutimi në studiot shqiptare, bëhet Parlamentin Evropian, atje të Mitsotakis. Unë kam detyrë, jo, jo, se jamin, detyra ime në studion që kam unë këtu, është që t'ju them shqiptarve, unë nuk i flasë të Parlamentin Evropian, se me nderë nuk më të gjënë fare Parlamentin Evropian. Nuk ka lidhje me mua. Po të mbaroj pra tani se po flasë me tjetën. Dhe të ysh me njërë ti. Të lutëm. Po themi një shumë thjesht. Unë, mua që flas tani këtu dhe të gjithë këta këtu, nuk i dëgjojmë Parlamentin Evropian fare, se ne nuk kemi fare në atë bashkësi. Është i dëgjoj Parlamenti i Arabisë Saudite. I lindjes mesme, Parlamenti i lindjes mesme. Ti si dëgjojmë Parlamenti indian. Sepse ne nuk kemi, ne duam të shkojmë atje të gjitha, por tani kemi këtë problem. Shumë të thjeshtë. Unë ju them shqiptarëve dhe ty po të pyes, ose drejtësia jonë është në për tokë e gjitha dhe Belerin e ka marrë kot politikisht, me që po flasin politikisht, ose Beleri ka vjedhur votat. Dhe Bashkia Evropiane duhet të stopojë të stop
Ç'është kjo vjedhje vota? Do thua se shumë njerëz vjedhin vota. Ai ka kapet ai shin. Po pra, të përgjigjem unë tani. Po. Atëherë për një moment pretendoj që je francez. Dhe unë po të tregoj një histori të shkurtër. Po jo, po ne jemi shqiptar. Një përfaqësues i minoritetit grek. Sulmohet nga kryeministri një vendi kur ishte duke fituar zgjedhjet, i cili i premton që do merret personalisht me të. Arrestohet në rrethana të 200-ta. Zgjidhet kur ishte arrestuar, pra shqiptarët e zgjodhën dhe kur ishte arrestuar për këtë krim, dënohet në Shqipëri në shkallën e parë. Opozita, Greqia dhe një pjesë e opinionit publik shqiptar thotë që dënimi i tij është dënim politik, që pretendojnë që drejtësia është e kapur nga kryeministri i Shqipërisë. Ndërkohë, i njëjti person kandidon në Greqi për zgjedhjet. Jamin mos haro që di kjo e sapo e the, se jamin ti sapo the që Sali Berisha, Ilir Meta, pastaj Mitsotakis e kanë përdorur Belerin. Patjetër. Si i kanë dashur, po, e kanë përdorur. Po. Dhe në këtë rast, në këtë rast nuk kemi të bëjmë me një francez dhe me një grek. Kemi të bëjmë me shqiptarët. Dhe me që nuk janë në bashkinë, po të lutem. Francezët, gjermanët, italianët. Nuk janë, kemi të bëjmë me shqiptarët që nuk janë në bashkinë evropiane. Po shqiptarët e din, ore, shqiptarët janë ndarë për këtë çështje, nuk shqiptarët për këtë çështje nuk janë ndarë nga besimi i rreth drejtësisë. Atëherë ne çfarë duhet të bëjmë? Të themi që Beleri politike. Beleri duhet të dalë nga burgu sepse drejtësia shqiptare nuk ekziston. Jo, po jo. Kush e tha këtë gjë? Po çfarë? Atëherë Bashkia Evropiane do bëj çfarë do të vjetaj? Për një person që drejtësia shqiptare e ka penalizuar. Po Ylli, Ylli më fal. Un po them çfarë do ndodhi, nuk po them çfarë është e mirë dhe çfarë është e keqe. Le ta zgjidhë Edi Rama, le ta zgjidhë Sali Berisha, un po them. Nga ky moment, kjo çështje është bërë një çështje për cilën Shqipërisë do bëhet presion. Jam lidhje dhe do vazhdo të thuash. Kaq. Që ti fole dhe se ke gjë tjetër të re për këtë gjë, po flasim. Se fole dhe ti dhe avokati, fole të kam po kur të mbarosh më juridikisht. Urdhro. Urdhro. Mbaroj se. Jo, jo, mbaroj. Urdhro. Kam një kundërargument që po. Nuk ka ndonjë një gjë e re. Bashkimi Evropian është informuar holësisht për këtë ngjarje dhe për plasin mes dy qeverive prej kosh. Dhe ka marrë anën e tyre. Dhe ata e kanë konsideruar një çështje bilaterale mes dy vendeve. Jo. Zgjedhja deputet, kështu e kanë konsideruar. Po, bravo. Po, e kanë konsideruar. Bilaterale, zan dhe u thanë. Këtë do të thojë që këto deputetet gjerman, francez, domethënë ata po, që kanë me Shqipërinë këtë gjë e dinë. Shumë drejt. Nuk ka lindë gjë e re. Domethënë ti dhurosh ti eksakt. Ta veshësh me një imunitet të dhuruar personin, nuk ndryshon në i gjë për historinë. Në kupton që po them? Jo, shumë drejt, shumë drejt. Shumë drejt kjo, te pra do e thoja. Po, pra e shumë drejt. Që këtu... Pra ata kanë qenë ftohtë në këtë rast. Pa tjetës, e kështu do tjetë. Është problem bilateral. Kështu do tjetë, sepse... Këta thashmë, ta thashmë fjallën gjithë. Këta e kanë gjetë një mënyrë për ta nxjerrë nga burgu dhe për ta agravu problemin e marrëdhënieve mes dy vendeve, po nuk ka, unë do t'i them drejtanit, që ky debat është zhvilluar, nuk do ketë treja. Nuk mund t'imaginohet dhe nuk do ndodhë, po them unë që Bashkimi Evropian të sfidoj drejtësinë Shqipëri. Ai po e mbështet dhe me zi po pret që ai të vazhdoj, po të mbekëmbet. Nuk ndodhë kur ajo. Jo, jo, dhe drejtësia shqiptare nuk është çmendur të ai, Bashkimin Evropian. Ai në gjendjen që bindur, po do jap apeli, do jap një dënim me kohën e parapolitikë. Në gjendjen që është tani, në mesme dhe gjendjen që është tani, në gjendjen që është tani, ai nuk shkon dot në Parlamentin Evropian, por shkon në qoftë se apeli, këto shkallët kush, cila shkallë kanë gjetur? Në apel. Apeli jep një dënim me kohën e parapolitikimit, që dënimi i tyre. Dhe në qoftë se dhe dënimi në qofse, në ndërlikimin që ka rasti, presidenti i Shqipërisë, masi të marrë dënimin, ose kush e ka si me autoritetin këtu, bën amnisti. Jo, falje. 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 Tani, me le kam një pytje për preqin. Urdhra? Kam një pytje për preqin. Preq, të betohesh në Parlamentin Evropian, nuk është njësoj si të betohesh ke Këshilli Bashkiak i Himarës. Dhe jo. Kjo çështje, që Beleri nuk do lejohet të vejë në Strasburg, se s'mund lejohet në Strasburg kurse lejuat i Marë. Preqin me... Sa të ti, që nuk do të lejo ka gjukatat vejnë për të ushtruar një të drejt të vetëm, a që këte për një vëndjetar nuk do të lejo kanë se se lumon vejnë i marë. Vërtet me ndonë që të vejnë Strasburg është barës në matjen i marë. As nuk e vejnë dyshimun edhe nuk i krasoj betimin i marë me betimin Strasburg se do të ishim... Ate, ja ku është ndryshimi parë, kësa që është. E kuptoj, po ajo që po themun ty, që ka lidhje me mënyrën si e shtrove, dhe ke mendimin tënë, sigurisht, që kjo çështje nuk është se
shtrohet për herë të parë në Strasburg. Ajo është shumë e njohur. Jo, nuk u shtruar asnjëherë Strasburg. Shumë, sepse grekët e kanë shtruar, kanë folur personalitetet kryesore Bashkimit Evropian për këtë çështje. Dhe ata që do informohen, ata janë deputet, mendoj unë, supozohet që janë deputet që respektojnë shtetin e së drejtës. Unë pra nuk shtij fall se çdo ndodh, ai mund të shkojë dhe do shkojë sipas meje me këto që tha avokati dhe i përsërita dhe unë. Por që të merret një vendim, që të shuhet çka bën drejtësia shqiptare. Kamistohet ky se ka se i kanë dhuruar një imunitet, sa e dhurim, sa s'ka dalas në fushat. Asë njef kush në gjithat e popull grek që e kanë votuar se njef kush. Ai është bë hero nga media dhe e ka mbështet një parti e fuqishme që është në pushtet, i ka thënë votoni këtë, dhe sepse na duhet ne për këtë arsye. Kjo për këtë është zgjedhaj, por në Parlamentin Evropian natyrisht që ai mund të shkojë, thash, unë nuk them që nuk mund të shkojë. Por nuk mund të ndodh ky trajtim që thoni ju, sepse kjo rrezon vetë raportet. Mos do të ndryj barka. Preç, një sekond, lutem. Sepse të gjithë po mvini në gojë diçka që kanë thënë. Ti e thua Preç, në mendjen tënde që u thash duhet i hiqet dënimi. Se kanë thënë asnjë moment. Jo, unë po them, është i dënuar më e marr mirë qen. Por kjo çështje tashmë çështje politike, nuk kanë kaq kollaj që ata do pranojnë kaq lehtësisht që ky është dënuar. Ti se thejate, nuk merr vendim BE-ja. Po pra, një sekond. Nuk merr vendim BE-ja për ta hequr atë nga burgu apo për ta liruar nga burgu. Nuk po them këtë gjë se kanë thënë asnjë moment. Ju e keni. Të lutem bë, regjia ndihmon te barkën. Ti se thejate, të lutem. Shiko, ajo që po them unë është kjo gjë. Ta lejojmë Preçin të mendojë këtë që mendon dhe thotë se jamin. Po. Dhe ti un po Preçin mendimin tënd. Po. Më fal, të lutem. Barka kërkon të duaj që Preçin të më bëj fjalë që un si kam thënë. Unë nuk kam fare për dënimin e tij. Jo, po them. Fal që ta qetësoj. Un po them. Nuk të the ti atë, nuk e the. Nuk e the thot Preçin mos zotri. Mos u lodhër burka shumë, se po hoj un, nuk e the dhe un nuk citova kështu. A ishte mendimi im, unë citova... Por preci thajnë të vërtet thjesht. Thjesht për një gjë që kjo qështje është trajtuar dhe personalitete, figurat të ndarta politike... Bashkësia Evropiane e lodhur me raportet Shqipëri-Greqi... Nëse ti nuk e di këte... Të lutem, preci. Bashkësia Evropiane e lodhur me problemet Shqipëri-Greqi për 30 ca vjetë, ka thënë a është problem bilateral, zhjemi një tete dhe mos ndryni në punë të Shqipërisë për antarësimin, për kandidimin e mteshë. Për vetëm. Për vetëm, mos vendosni kështu. Është e qartë, tani unë stagjej do të këtë moment, po është e qartë kështu. E din maj, që se din e? E din pra. Që se din. Edhe njëherë, është bërë antar i Parlamentit Evropian, nuk është më qështë bilaterale, është qështë... Po le të bëhet më zotri. Sepse është një antar. Po nuk është më Shqipëria, fare antar. Po nuk është më antare. Dhe Bashkësia Evropiane, po le të mbajmë, le të mbaj Beleri. Me vlerat e mëdha që ka, le të mbaj Belerin më atje. Po çfarë si ka kjo? Belerin edhe sa antar ka Bashkimi Evropian? 720. Edhe 719 beler të tjerë edhe në rregull. Po çfarë vlerë? Gjithë beler të botës. Po mi çfarë vlerë ka kjo? Po mi çfarë vlerë ka kjo për thua? Po re zotri, ky është futur në burgjet e Republikës së Shqipërisë. Tani o duhet rrëzuar drejtësia shqiptare që është e mbaruar fare, ose ai ka vjedhur votat. Këtë problem duhet zgjidhur shqiptar. Se jamin, ne këtu. Kam një pyetje. Populli ka një pyetje. Drejtësia shqiptare, zotin Berisha e mban me të drejtë apo pa të drejtë në balkon? E urdhëro, jo, nuk ka lidhje, nuk ka, mos bëj paralele. Jo, jo, se pasaj të mund po pa të zdamë a gjufut në burë, vitën parë. Qa me ndonë ti për të? Po jo, jo, nuk ka krasime kështu, jo. Drejtësia shqiptare që e gjykon rastin Beleri, spaku. Ka probleme drejtësia shqiptare. A e gjykon spaku. Eshtë drejtësia e re, që i quajnë ta. Atere duhet marrë drejtësia e re, që shtë në shpeshën. Duhet marrë zvarë, duhet flakur atje tutje, ose jamin, duhet da diskutojmë këtë problem, jo çfarë do thotë Bashkësia Evropiane vetëm. Ky problem duhet diskutuar për shqiptarët. Ose drejtësia shqiptare është një nul, është një zero, zero e mbaruar, dhe Beleri ka drejtë e Zoti, është eurodeputet dhe euro atlantik bërë që atë duesh, ose da aj kokën e burgut sepse ka vjedhur votat. Një nga këto dyja. Nuk ta amniston votat. Në po diskutojme. Nuk ta amniston votat. Nuk ndodh kur. Dhe nuk ta amniston votat. As mund ndodh kur. Përgjë që ndodh këtu, drejtësia shqiptare. Këtë drejtësi që kemëm. Ose do jetë kështu ose hajde pastaj varja. Vazhdojmë të qishim. Ota të gëzon, lumturon. Unë po të them çfarë do të ndodhi me çfarë presioni do i bëhet Shqipërisë. Unë po të them çfarë është mirë, çfarë është keqe. Me të njëjtim kështu duhet dalim pastaj. Ko ti mbajmë ndonjë. Atëre se jamin unë po të bëjmë pyetje shumë thjeshtë, po e thotë Ozha tani. Ky është diskutim. Ai ky është diskutim. Jo, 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 kësh, po jo, po ti çdo ta diskutojmë këtë problem tani. Që o drejtësia duhet mbyllur, si vëm kyçi. Drejtësia shqiptare. Dhe Beleri të lulzojë. Drejtësia shqiptare ka probleme.
ka rast, po a kemi thënë që drejtësia shqiptare përdor dy standarde për incineratorë për tjetrin për tjetrin. Pra kjo drejtësi ka shumë probleme. Se ti në rastin e Belerit thua kjo është shkëlqyer, s'ka asnjë problem. Ku? Në rastin e kujt? Ne folur atë studio me qindra herë. Jo, mos kam thënë. Në drejtësi shqiptare. Nuk kam thënë, jo. Dy standarde, ti dhe unë. Nuk kam thënë, jo. Për dy standarde. O, ose jam, nuk kam thënë kështu, jo. Jo, më jo se ke qenë këtu në studio gjithmonë. Kam thënë ndryshe. Kemi thënë që ka dy standarde. Në këtë rast Beleri ka vjedhur votat. Një lloj siç vjedhin gjithë shqiptarët, pa atë kanë kapur. Dhe ky nuk duhet përgjigjet, për këtë shkak kam thënë vazhdimisht unë. Nuk duhet përgjigjet për shkak se vjedhin të tjerët. Kush ka që të mos përgjigjet? Urdhë. Ai është dënuar. Unë e marr Milçon që është dënuar. Po pra. Dhe thash në fillim fare. Tani ti thua Bashkimi Evropian mendon ndryshe, le të mendojmë. Unë s'po them. Okej, dakord. Ore, Greqia zotri për mua, që po të flas ty tani, po bën me shqiptarët të njëjtën luftë të ftohtë që bënte në kohën e Orës, Enverorës. Për 30 ca vjet. Dhe në asnjë rast shqiptarët nuk kanë marrë, shqiptarët me gjithë të metat që kemi ne, të e panumur ta, në 30 ca vjetë, të si qemë gjojat të lirë, gjojat të lirë që kemi ne, ne nuk kemi bërë ato gjëra që kanë, për mua, që kanë bërë grekët. Tani ti thua këtë rast, bashkë e Europem qatë, bëhet, drejtësia ta mbyllë dhe ta liroj Belerin. Jam thua, mështë. Po kush ta thamë të gjë? Kush po ta thamë të gjë? Qëfar po diskutojmë? Se ti thua Parlamenti Evropian me ndonë ndryshe. Po të naturishmo, atje janë grekët, kanë misë e tyre, pjesën tjetër, që janë bashkë, e gjitha dhe do përperojnë si që duan ata. Le ta bëjmë. Kaq. Po, kaq është historia. Okay. Po këtu okay. do mbetet kështu, duhet liruar Beleri. Sepse nuk ka kush nuk ka vjetë votën. Duhet liruar Beleri. Dhe drejtësia, po jo ti the, rasti sa nihut rasti këtij. Atë të mbyllë drejtësia. Lidhi me drejtësinë. Kush tha vëlla të liruar Beleri? Shiko. Për çfarë po flasim se jamin, se këtë nuk kuptoj unë. Ti thua që po them, ti thua që Bashkimi Evropian ka standard tjetër. Okej, mo ka standard tjetër. Unë po të them, kjo çështje politike tashmë. Politike, pra, okay. Po edhe unë po këmbuqi është politike. Thon 10 herë dhe unë po trajtoj politikisht. Cilat janë pasojat e pritshme? Cila është presioni i pritshëm ndaj Shqipërisë? Cila është kthesa që ka marrë kjo gjallë? Po ti ka shpjeguar zotëria këtu, kur ti ke qenë në studion 108 ka shpjeguar që ky ishte përfaqësues i agimit të art. Një organizat fashiste. Ka dalë jashtë ligjit. Ka dalë jashtë ligjit. Po, është parti terroriste. Është parti terroriste. Ka dalë jashtë ligjit. Ka qenë përfaqësues. Ka raportuar filani zotëria gjithashtu. Po kanë qenë gjithë ata në Crown Team. Ata nuk ka raportuar që ky është. Ato vota kanë ekstremin e djathtë. Është përfaqësues i këtij. Votat e ekstremit djathtë. Po dakord. Ka marr. Po. Po. Dhe tani çfarë themi ne? Okej. Që qeveria, që Greqia po bën mirë me ne. Që kanë zgjedhur kryetar bashkësi marrë. Greqia e bukur. Këtë rast që kanë votuar, atyre që kanë kandiduar, atyre që kanë votuar. Barkën se e lam, jo, barkën të lutem, se po më bën me shenjë që barkën të lutem. Po barka. Po ju faleminderit. Më falë. Faleminderit, po më duket se biseda del jashtë logjikës. Pse? Të bëjmë një paralelizëm. Bashkimi Evropian, kur Greqia kërkonte që të aquante problemin e Belerit, një problem evropian perëndimor, e mbajti qëndrimin që dihet. Po ashtu edhe Partitë Popullore, domethënë ku aderon Demokracia e Re, në deklaratën që bën u munduan gjithsesi të jenë shumë të ekuilibruar dhe shumë të rezervuar në qëndrimin e tyre, edhe pse u duk pro Belerit ishin dhe ata të rezervuar. Unë mendoj që e para punës asnjë institucion ndërkombëtar nuk vë në dyshim edhe po të doj, nuk vë në dyshim drejtsinë e një vendi tjetër, aq më tepër drejtsinë e tanishme shqiptare me gjithë problemet që ka, nuk do ta vë në diskutim, se pastaj është njësoj sigurt të denigrohej se të vë kryq vetës. Dhe e dyta, mendoj dhe kjo ka më shumë rëndësi, mendoj se Greqia nuk do jetë e interesuar të investohet përsëri nëpërmjet Belerit të theksoj këtë gjë, për të dëmtuar Shqipërinë, e për të fituar një situash një është jashtë lloj politike, aq më tepër për jo. Një vend i fqinjë që është, domethënë, shumë përpara Shqipërisë. Domethënë të investojë përsëri, më falni, nuk të dëgjoj. Greqia, zoti Parka, Greqia e ka bërë vazhdimisht të gjë? E ka bërë vazhdimisht? Më vjen keq. Ka një koncept të gabuar. Greqia nuk është investuar kundër Shqipërisë në adherimin e saj unë kam qenë deputet, di presionet që kemi marrë
si deputet atyre që të ndihmojnë Shqipërinë që të adhurojë në OSBE, në Këshillin e Evropës, në NATO pak më vonë, domethënë i dim të gjitha këto gjëra. Pavarësisht se Greqia ka rezervat e veta, asnjëherë nuk e ka penguar Shqipërinë në rrugën e saj bashkimtar evropian. Tani, zoti Barka, po e ka bërë këtë, më fal, po e ka bërë këtë punë në momente të tjera që antarësia, ndryrja në antarësim do të ishte lule përpara operacionit fshesa. Cili mori shqiptar zvar dhe i hodhin Shqipëri. Jo, ka bërë, ka bërë çka dash. Ylli, të mos im të njëjtën gjë, më fal. E njëjta gjë po ndodh tani në Itali, që po sjell në Shqipëri, e njëjta gjë do ndodh kudo. Emigrantët ishin elementi më vulnerabël, është një periudhë që ka kaluar. Emigrantët shqiptarë në Greqi kanë kaluar këtë fazë me sukses dhe me vullnet, me këmbgulje dhe me sakrifica të jashtëzakonshme. Nuk është e mirë këtë kujtim. Edhe Barkën dhe Sejaminin, të lutem. Se Sejaminin thotë për shembull edhe ka. Nuk është mendoj. Edhe se edhe Barkën dhe Sejaminin. Sejaminin thotë për shembull edhe ka bllokuar gjithmonë Shqipërinë, Greqia. Kush? Edhe ndihmën e BE-s-ja ka bllokuar në vitet 90. Nuk miraktonte paketa ndihmash të BE-s për shkak të pretendimeve nga minoriteti. Se jaminin, ja ku e ke, ma thot, ja ku e ke, foli se jamin. Po jo pra jo, po ta tja, unë kam qenë, më vjen kejten, unë kam qenë deputet. Po ke qenë po... Shumë mirë do më thënë se qëfar ndodhte. Po më vjen kejten, haruam ne që gjitha të ndihma që i vinë Shqipërisë në përmjet Greqisë. Gjelë, dhe se jaminin dhe Barkën, se jaminin dhe Barkën, nuk ka nevoj për ne. Shrembre të flasë në drejtë, Greqia ishtë në mbështetë si kresorë Shqipërisë. Dhe para i talisë që mendojnë për këtë zotë Barka? Në qeshtë të humanitare dhe në qeshtë në zgjidhë për pengesën që ka për Greqia. Oke, oke. Ju lutëm shumë, ju lutëm shumë. Oke, pa, jo më jo e thotë, nuk e themun më jo. Ja ku e ke një e rëmë të si. Kushtë do e këta thotë, dhe është pak provinciale. Greqia mund të ketë problemet e veta, në rast konkret, nuk janë problemet e qeverisë, janë problemet e qarqeve të caktuar, të cilën u detyruan për shkak të ekuilibreve të brendshme brenda demokracisë që e morën dhe Mitsotakin zvarr. Më falë për shprejhen, do në thanë, por nuk është kjo Greqia që mundohen të aparatjesë ne. Nuk dhe investohet, ja japun me garanci, okay. Me ajkë sa njohë unë atë, nuk dhe investohet Greqia të Beleri për të bërë dhe më Shqipërisë në bashkimin evropian, duke patur një vend dhe Beleri në atë parlament. Harojeni këtë gjë, por problemi është ajo që ju thashtë dhe në fillim, që çfarë do bëjmë ne, si do investohemi të dyja pare në këtë moment, për të ka përgjyer dhe një ngërç tjetër në historinë 30 vjeçare. Janë ngërçet e cilat mbajnë erë provincializmi balkanik, dhe nuk janë ngërçet e cilat shprejnë atë situash angazhimin për të vajtë në bashkimin e okay. Vërgjane. Për mendimin tim, kjo duhet jetë shetësimi. Jemi okej okay me këtë tua, se jam minë. Po, tani, prapu ju them ju dhe që unë nuk besoj që Greqia do jetë interesuar këtë investohet në qeshën e Burgosës e Belerit për seri atje, ose për të vënë në dyshim drejtsinë shqiptare. E mira po e keqe, Greqia arriti një relaksim me që do të fitonte pa tjetër do votoj në Greqi Beleri, arriti një relaksim në këtë qeshtje që ishte këthirë në një sfidë e brendshme, dhe tani besoj se duhet që klima se ndikohet edhe në Greqi, domethënë klima ndikon jashtëzakonisht negativ për të përcaktuar një qendrim politik, por dhe tek ne klima ndikon negativisht ose merr është bëhet një çik ndryshe në Shqipëri, opinioni merr urrë dhe për të gjetur një gjuhë pas këtij momenti, nëse jemi të nderuar për të gjetur të mirë. Se jam minin ta vua aty për të thënë që më shkruan, më thotë që është penguar ndihma, ndërkohë një deputet i Partisë Demokratike, një nga njerëzit që kanë kandiduar, partia e cilit ka kandiduar Belerin, më shkruan që Mitsotakit, se këtë po flasim, Spaua, profesor Spaua, Mitsotakit sot telefonoi Belerin në Burg dhe rruga kalon e për në BE kalon në Athina, thotë, me rastin ju thoni që nuk ndodh, këtë po bën, edhe jo, sot e ka telefonuar... Jo, thash diçka tjetër. Nuk do ta pengoj më dhe. Një kohë thoshte. Po jo, pra nuk thash këtë gjë që të kundërtën thash unë. Të kundërtën thash, nuk është ajo që do kaloj as ka minoriteti. Harojeni këtë gjë, domethënë, nëse i referohet po një partia që ka kandiduar, partia që ka kandiduar Belerin, opozita, po, thotë të kundërtën tuaj. Domethënë. Po, që çaj, cila është e kundërta? Investimi i Greqisë do të vijojë në rastin Beleri më tej.
Jo, nuk është e vërteta. Makar, makar të, jo të investimit personal të Beleri, por për kauzën që u investua Beleri, që janë të drejtet e minoritetit, okay. Shtetit ligjor në Shqipëri, të drejtet në përgjithësi të njerëzit në Shqipëri, makar të investohet për këto gjëra Greqia. Dhe besoj se të gjithë jemi dakord, okay, por nuk besoj se të investohet okay, nëpërmjet okay, Belerit. Okej, okay, okej, okay. Jemi okej. Okay. Atëre. Hoxha, vihje atë. Lutem. Po dëgjoj. Po po dëgjon dhe do flas. Se duhet marrë fjallën, se po dhe të gjithë po ndryjnë dhe do thot që këtu, kur ndryjët, rëmbejt fjalla. Nuk do thot që unë të anisi... Nuk të gjojme, po të mbiten... Unë them, zoti Mitsotakis folti, zoti presidenti Biden folti, jo, nuk është që. Sepse është në Skype a i dhe po ju mbi vendosë, nuk ka i zdigjojme. Tani, tani, me materialet që ke si e ti këtu e të gjithë, që kemi ne materialet të tjera që kompromentojnë rastin Beleri? Për të cilën, Mitsotakis i është në qiellin e 7-të. Rasti Beleri është rasti më i pasur në Shqipëri. Unë nuk e di si mund të kandidoj Beleri. Në 2019, ja ku është prokurori që u ndalua, u pengua kandidimi i tij, është një njeri i dënuar me vendim formës prerë. Ka shkuar dënimi i tij, dënimi i tij për ngjarjet e vitit 2003, ka shkuar deri në Strasburg. E ka dënuar gjykata Europiane të drejtë njeriut. Ka lënë në fuqi vendimin që kanë dhënë gjykata jonë e Vlorës. Pra, kjo drejtësia jonë, si që shu, që ne e bëjmë paçavure, ka dhënë një vendim të drejtë, edhe gjykata Europiane të drejtë njeriut, ka thënë, ky vendim është i drejtë, Beleri u dënua. Thjesht, Beleri u arratis në Shqipëria, nuk u nënshtrua ati vendimi, dhe kur ai vendim u parashkrua, Beleri u këthë në Shqipëri. Po ti nuk mund të, nuk mund të kandidosh një kandidat i një niveli t'il, i cili është dënuar për dhunim të simboleve kombëtare, ose di çfarë duhet bëj më. Tjetër, a ka qenë arrestuar në Greqi? A ka qenë i dënuar në Greqi? Po ta kemi nxjerrë, të kanë nxjerrë edhe Greqia, të kemi nxjerrë javën e kaluar në zonën prapë. Po, javën e kaluar. Javën e kaluar. Sulmi i fundit të javën e kaluar e kemi nxjerrë prapë. Pra, Beleri është një njerëz që me vendime gjykatash nuk ka nevojë me akuzë, kena, po i heqim gjithat çka kena thënë. Ne nuk vlej, po them vetëm vendimet e gjykatave. Njëri i arrestuar i dënuar në Greqi, për armbajtje ka bërë dhe burg atje, njëri i dënuar në Shqipëri për dhunim dhe cëndim të simboleve kombëtare, ndërkohë ka një dënim nga shkalla e parë për vjedhjen e votave në procesin zgjedhor, nga ana tjetër ka qenë i hetuar për masakrën e Peshkëpis, një ngjarje që ne e dim, jaku e ke të të flasi ish prokurori, një çështje që Greqia nuk na solli asnjë letër, asnjë fije letër. Ne kemi dy dëshmorë të atdhell. Për ngjarjen e 10 prillit 1994, janë për 30 vjet. Ne kemi dy dëshmorë të atdhell, se dhe nga ana tjetër kemi një eurodeputet të burgun e Fierit. Pra, ky vend duhet ta ndajë mendjen se çfarë do bëjmë në këtë rast. Seanca e radhës gjykatë në apelit është ditën e premte, sepse të premte e kaluar nuk u bë për shkak të grevës avokatëve. Ditën e premte, gjykatë apelit, të shohim se çfarë vendimi do të marrë. Ne, sot në të ditë që gjendemi sot, pa tjetër që ne e prisim që kjo gjë do shkonte, sepse Greqia u investua aty. U investua kaj fort, sa duket sot që kur eurodeputet nuk ka bërë vetëm Greqia, ka bërë Edi Rama. Se sot ka kaluar e pisa tjetër. Nëse në Shqipëri nuk do të ishte bërë ajo fushat që u bë në për zgjedhjet e 12 majit vitit kaluar, atëherë Beleri nuk do të ishte kjo që është. Por sot ndodhin para faktit kryer që Beleri, pavarësisht çka kemi thënë të gjithë, dëshmoi me këtë që ka ndodhur, që ka qenë një investim i majorancës i qeverisë greke. Dhe e shpikëri, prandaj erdhi kryeministri grek në Himar, nuk doli me kryetarin e bashkisë, ishte qytetar grek, po doli me Kramer Beleri. Por pse fitoi Pirodhima? Është kampioni më i madh që ka Greqia. Katër herë kampion olimpik. Deputet i parlamentit grek. Pse fitoi Pirodhima më vë? Minoritarës nga Himara, Himariot puro, pse fitoi Pirodhima? Por fitoi Beleri, sepse gjithë investimi i palës, ne nuk mund ta fshehim sot. Sot janë 237.000 grek që kanë votuar për Fredi Beleri. Pra 237.000 dhe kjo është një votë e orientuar për të marrë Fredi Beleri. Pa tjetër, kjo është një votë e orientuar. Dhe Greqia nuk ka votuar thjesht, nuk i bëhet vonë dhe Greqisën e pamë se çfarë bën ata. Fredi Beleri, po Fredi Beleri tashmë është një gozhd e ngulur mirë, tek Shqipëria dhe Shqipëria do ta ketë aty. Ne e bëm gabimin që në momentin e parë e mbështeti opozita për luftën e brendshme, sepse Beleri është përdorur për luftë brendshme në Shqipëri, është përdorur për betejë mes Greqisë dhe Shqipërisë, madje edhe për luftë brendshme në Greqi midis opozitës dhe majorancës greke.
Dhe jemi sot ku jemi. Për çfarë më ne thamë që në fillim, për çfarë po e marrin Belerin? Si dinin grekët këto? I nxorin media greke të gjitha. Por ata e morën për të maksimalizuar votat e ekstremit të djathtë, sepse Agimi Art nuk është më parti, por kishin dalë sa parti të tjera të vogla, të cilat po merrin ato vota. Atëherë Mitsotakis era shkurt, marrin dhe votat e këtyre dhe ja ku është, i ka marrë ato vota. Fakti është që ai vërtet e ka humbur një mandat nga zgjedhjet e kaluara, pra nuk ka 8 eurodeputet, po ka 7, por është prapë partia fituese në Greqi e zgjedhjeve për Parlamentin Evropian. Tani sot ne ai na ka thënë, Shqipëria është jashtë këtyre zgjedhjeve, s'kisha pse të merre fare, me zgjedhjen e Parlamentit Evropian. Ndërkohë, Shqipëria tani do të merret gjithkohon derisa të vazhdojë kjo histori, sepse ka thash një, ne kemi një eurodeputet në burgun e Fierit. E kupton tani? Si ka ka të ndisë kështë? Strasburgu do e zhjithë të problem. Po do e zhjithë Strasburgu jo në Parlamentit Europian, po do e zhjithë me gjukatën Europianet të drejnave për përshkuar vetë dhe... Se kjo situatë, më falë, ta themi një fjali, apo të pas Teles jam. Jo, që të mbaroj para Teles me qenisa. Strasburgu do e zhjithi, por në përmjet gjukatës Europianet drejtave të njëriut. Tër këto debate, tër këto diskutime, që bëhen përsa i përket problemeve të ndërhyrjeve politike, si për personin, si për procesin, janë probleme të cila Strasburgu duhet t'i qartësoj një herë mirë. A kemi të bëjmë ndërhyrje politike e cila ka sjell përpasoj një proces i cili mund të vjetë në dyshim objektivisht, dhe ndërhyrjet politike do i sjelloj Strasburgu përsëri me gjukatën Europianën drejtave të njerëzit. Se nuk ka zgjidhje tjetër kjo. Kemi disa ndërhyrje të dramës. Jo, ndërhyrjet i kemi të drejtë për drejta dhe bie ndërhyrje të cilat... Dhe Tela, unë me kisha... Duket se shpërthimi Belerit e në shëndimuar në qikë, do shtë atë e padashur nga Edi Rama? Jo padashur, do më thënë, Edi Rama e nëzori nga dera, kjo i hyri nga dritarja, ose Edi Rama, si padash i vure zjarin, raketës si tik e të njëtët në ajer. Sepse Edi Rama, po të pyshës, e kemi pyshë dhe për para, po të pyshës sot, do ishte, do e kishte mendu 100 herë dhe së do e bënd të kur atë që bëri gjatë fushatës, nda Belerit. Sepse gjitha janë pasojat e fushatës elektorale. Si atë nëmë përdojnë të sinisi, atje. Por, tani, ne vërtet diskutuam gjatë për procedurën për gjykatën, dhe gjykata apelit do të adënoj Belerin, do të shpalë fajtor, sepse mënyra se si është ndërtuar dosja dhe vendimi që ka marrë shkala e parë, nuk ka ku ta lëvizë gjykata apelit. Thjesht në do arrim të shojmë nëse gjykata apelit do japi një vendimi cili mundëson ati ta quajt kryer dënimin deri në 17 korrik dhe të ketë mundësi të shkojë të betohet në Parlamentin Evropian, apo do kaloj përtej kësaj date dhe ajo pastaj mund të kthehet në çështje, në kuptimin që një eurodeputet është dënuar, është në burg dhe do betohet apo s'do betohet, debat që u nis edhe me betimin e tij që do të bënte sikur e bashkiak, pse ishte mbas hekura dhe sulejou që të bënte betimin. Kështu që kjo si çështje do vazhdojë. Do vazhdojë në nota debati të lartë në Parlamentin Europian apo debati mes Athinës dhe Tiranës, kjo ngelet për të parë, por që do ketë debat për çështën Belerit më tej edhe në vitet në vazhdim, kjo është pa diskutim, sepse çështja e Belerit edhe fakti se si ai është dënuar në shkallën e parë, a do në dohet në apel, do kalojnë gjykatën e lartë shqiptare, por prapë do shkojnë në Strasburg. Ai do ankohet në Strasburg, dakor? Për të gjithë mënyrën se si ka vijuar ky proces. Dhe Strasburgu pastaj do na thotë, kjo gjykata e posaçme apo spaku kishin vepruar drejt me Belerin, apo jo? Do shtoj vetëm këtë gjë që e thamë edhe pak më parë që drejtësia nuk sfidohet, sepse kjo pastaj prish çdo gjë. Por ama në rishqyrtimin ose në shqyrtimin nga shkalla në shkallë, apo edhe në Strasburg që se shkon, probleme drejtësia jonë ka, që është e vërtetë. Cili është problemi i madh që për mua shfaqet edhe tek rasti Belerit? Këtu i majë njerëzit në burgë si kur janë dënu me vendim të formës prerë. Të. E shojmë shpesh herë. Këtu e ke njëri unë. Që qështë rrasë i berishë lartë në... Prit dënot, lartë, ka shumë... Ka dit, paku, flasë pakus. Për, nuk flasë për individ... Inflacion i masave të sigurimit arrest në burgë që e kemi thënë disa herë. Nuk flasë për individ dhe me rrasë i berishë... Me rrasë që përfaqësoj një rëzik e minen duke i lënd të lirë... Po, sigurisht. Ka plot. Por, kur kemi të bëjmë me vepra penale, që akuzon njerëz publik apo politikan, nuk ka arsye për mendimin tim dhe nuk që të dënohet ose të mbahet burg si kur është i dënuar me vendim formës prerë, sepse aty është në momentin kur merë dënim formës prerë në qofë se merë, ne shojmë plot raste dhe në Itali, ku do, i telefonohet, i thua që me datën kaqë, tani do të shkosh dhe shkojnë vetë
burg, se janë njerëz publik, nuk shkojnë duke u fshe. Kjo është një por për te kësaj, Ylli, do ta theksoj edhe një herë që i është dhënë një satisfaksion Belerit me këtë rast, i është bërë një kundër sfidë Edi Ramës, i sfiduar në rrafshin politik. Po, po sigurisht. Është Edi Rama sepse e kapi, si më thënë, edhe u kapi, si më thënë, me Micotaqin si për një çështje kështu. Po. Si sfidë në njëri tjetrin. Por që të Shqipëria, për mendimin tim, nuk do paguajë ndonjë nga kjo. Unë jam nuk be... Je si Barkat. Po, jam dakord me Barkat sepse kemi një kemi precedent. Për shembull, Greqia gjithmonë ka vu disa kushte, ka shpall kushte për Shqipërinë në çdo etapë, por në momentin e kur ka ardhur momenti, ne nuk na ka penguar, që është e vërteta, as për integrimin në NATO, edhe në hapat që Shqipëria ka hedhur. Ju përgjigje pyetjes së fundit që kisha unë për këtë pjesë. Po ma thuaj. Ju përgjigje? A ju përgjigje? Si mendoni se do të vijnë marrëdhënie të Shqipëri-Greqi? Pastaj nuk do bëhet, do të Parlamenti Evropian arena e një debati që ka brenda dhe shumë banalitet. Se e thash, pavarësisht se vota e zbukuron gjën, po vota nuk e sfidon drejtsinë dhe nëse hapet ky debat, do dalin ato, nëse nuk janë thënë gjithë ato që tha tani pak më parë, se Shqipëria për këtë e ka gojën, nëse dikush do të përpiqet ta përdorë këtë gjë për t'i bërë dëm Shqipërisë, atëherë këtu ka argumenta bollë që nuk janë thënë. Zonja është me organet lizbatuese të shikojë se ndikimi i qarqeve greke për sa i përket ndërhyrjes, jo vetëm për rastin Beleri, po për të ndihmuar njerëz si Beleri, a ka qenë serioz apo jo? Ky është serioziteti i agjencisë lizbatuese shqiptare. A kemi ndërhyrje në kohën e peshkëpisë? A kemi ndërhyrje në zhdukjen e një fashikulli të kohës së dosjes së peshkëpisë? A kemi ndërhyrje në proceset politike gjyqësore që Beleri mos dënoi në 2019-ën? Të gjitha këto janë probleme që një shtet serioz, në rast se ka fuqi në agjencitë e veta zbuluese, të kuptoj, a ka ndërhyrje nga shteti Helen apo jo? Barka, pasaj se Jamini, për pyetjen e fundit që kam unë, për këtë pjesë, si mendoni se, që prej që u përgjigj për ka shumë, pa e berunë, si vjojnë marrëdhënie Shqipëri-Greqi, nuk preken të marrëdhënie të zotit Zogaj. Kanë probleme, po... Nuk qfar, preken... Me dy fjalë, çfarë fitoi Greqia në këtë rast? Barka? Nuk besoj se... Nuk besoj se Greqia duhet të përdorim të gjuhë, çfarë fitoi Greqia në këtë gjë? Ka disa sensibilitet... A ka fituar superioritet atëre? Më falë, ka disa sensibilitet të tjera të cilat duhen evidentuar në kuadrin e Greqisë dhe jo të marrëdhënie me Shqipërinë, do të thënë veprimi i mekanizmit për votën, përdorimi i nacionalizmit për votën, mitizimi për votën në rastin e Belerit. Këto gjëra janë sensibilitete të cilat mund të përcaktojnë në një moment, prandaj flas në një moment të caktuar të ndihmojnë ose të ndikojnë në ecurinë e marrëdhënieve midis dy vendeve. Prandaj unë bëj thirrje edhe palës tonë në Shqipëri që të mos kapemi gjithmonë duke parë nga e kaluara, nga incidentet të ndodhura, të cilat ndoshta janë të shumta, por në fund të fundit e vërteta, realiteti është që në ato që janë kapitale, Shqipëria dhe Greqia kanë gjetur gjuhën e përbashkët dhe unë besoj se duhet kontributi të gjithëve për të ka përzyer këtë situatë, për ta quajtur të kaluar. Vërtet Beleri mund të hyjë në histori se është eurodeputeti i parë shqiptar ose i madhës, edhe plot gjëra të tjera me gjithë të kaluar dhe besoj që e kaluar, po të distancohem historikisht, e kaluara e Belerit nuk do të duket në atë që do bëj të ardhmen, po do të mbulohet nga fakti që është zgjedhur eurodeputet ose është zgjedhur dy herë duke qenë në burg, e plot gjëra të tjera. Problemi e ardhmja e dy popujve, marrëdhënieve dy popujve, dy shteteve, duhet të vendoset sa më shpejt dhe në baza sa më të qëndrueshme, pa krijuar gjithmonë të çara
që të tillat të cilat mbjellin zoti... helenizmin, nga anë tjetër kemi tani përgjigjen greke e, në emër të minoritetit grek. Pra unë mendoj që duke u nisur nga e kaluara dhe këtu do jemi që përsëri do jetë Greqia ajo që do marrë iniciativën për të rregulluar marrëdhënien me dy vendeve dhe jo Shqipëria. Dhe kjo është një traditë, traditë që na tek nga vendosja e marrëdhënieve Shqipëri-Greqi, ku vazhdimisht pas çdo incidenti Greqia merr iniciativën për të rregulluar marrëdhënien. Po nuk është Beliri eurodeputeti i parë shqiptar në Parlamentin Evropian? Po kemi tjetër. Po patjetër ka pas, është Alba Kokalari është shqiptare, suedi o deputete. Jo, historinë shumë. Jo, nuk është në rast në Beliri që ka qenë në punë. Historinë tonë shumë njerëz. Dhe nuk është në Imar, ajo ishte Zoti Barga, Zoti Barga, e lindur në Tiranë, zë ajo. Që banon në Imar, e lindur në Tiranë. Do Zoti Barga, në pjesën e dytë më shkurt sigurisht, se pjesën e parë ne do të kemi djatha ekstreme pushton Evropën dhe do të ishim të dëshiruar që të thoshit ndonjë gjë nëse nuk jeni lodhur. Patjetër, patjetër. Se jam ini, për këtë pjesë për të mbyllur. Pra, si do të vijojnë marrëdhënie Shqipëri-Greqi mendon? Dhe... E para është që kjo nuk është Greqia apo Shqipëria, është kryeministri Mitsotakis, sepse ne vendi është vendi, po politikën e bën kryeministri. Pra, kryeministri Mitsotakis. Tani këtu ka dy mundësi. Në qoftë se gjykata e apelit e Shqipërisë dënon Belerin me një periudhë kohore e cila mbyllet dhe ai vetë botohet dhe fillon të shërbejë si deputet, kjo është çështje e zgjidhur. Secila fal nxorit veten, edhe Greqia ose Mitsotakis u akmor dhe doli e veta. Në qoftë se kjo gjë nuk do ndodhi, pra në qoftë se gjykata e apelit do dënoj dhe ai do jetë në burg në kohën kur duhet bëj betimin, pra do jetë në burg edhe gjatë kohës si fillon mandati i eurodeputetit, atëherë ne bindemi që ka për të pasur ndërlikime. Në likim i parë do filloj, do betohet, do lejohet apo s'do lejohet, dhe gjykata shqiptare në qoftë se do jenë në përputhje me qendrimin që mbatën deri më sot, nuk duhet ta lejojnë të votohet, të betohet dhe duhet t'ia djegin mandatin e eurodeputetit. Tani ti djegësh mandatin e eurodeputetit, mund ta imagjinosh se cilës se ku çon kjo pasojë. E para, dyta është që është fakt që marrëdhënia midis Shqipërisë dhe Greqisë sot janë të ngrira, nuk ka kontakte në nivelin më të lartë, pra zoti Mitsotakis dhe zoti Rama nuk takohen, nuk flasin dhe marrëdhëniet janë të paktën nga pikpamja e komunikimeve diplomatike janë të ngrira. Po mos harrojmë një gjë që kjo çështje ka përpasur pasoja në disa çështje të tjera që janë midis Shqipërisë dhe Greqisë. Për çështja e kufirit detar, e cila është shtyr, po jam i bindur që ka për të ratifikuar së shpejti. Për çështja e varrezave greke, e cila është shtyr, po jam i bindur që ka për të ratifikuar së shpejti dhe ka disa çështje të tjera pasaj që kanë bënë me kompanitë greke dhe me arbitrazhe të caktuara etj. Pra, problemi është që kjo lloj çështje unë nuk e shikoj të mbarojë nëse Beleri nuk do lejohet që të filloj mandatin e vet të deputetit, por kjo çështje do acarojë disa çështje të tjera në marrëdhënien midis Greqisë dhe Shqipërisë. Duhet të theksoj një gjë të fundit fare. Në politikë nuk diskutohet mbi bazën e të drejtës, nuk bëhet drejtësi. Politika ecën me narrativa të thjeshta dhe shpeshherë që nuk janë një tregim i saktë i realitetit. Në politikë ka rëndësi kush e tregon i pari një histori dhe sa thjesht dhe sa bindës e tregon një histori. Dhe fatkeqësisht, për shkak të aksesit, për shkak të përvojës, grekët historinë e Belerit do të tregojnë të parët në Parlamentin Evropian, do të tregojnë më thjesht dhe më fuqishëm se sa historia jone e cila ka shumë sqarime dhe shumë detaje. Grekët kanë një histori fare të thjeshtë. Një profesor si komunitetit grek fitoi votën në legjitime, kryeministri Rama e sulmoi, drejtësia e kapur nga kryeministri Rama e dënoi dhe sot kemi një burgosë politik. Kjo është një histori e thjeshtë. Okay. Që është apo s'është vërtetë çështje tjetër, por histori që përcillet kollaj dhe në politikë ecësh me histori dhe me perceptime dhe grekët kanë për ta fituar betejën e perceptimit. Tani s'kemi kohë nga dy fjalë, po nga dy fjalë. Zgjidhja vetme që mendoj unë, gjykata e apelit do jap dënimin me paraburgimin, do jenë të kënaqur dhe Shqipëria dhe Greqia. Shqipëria e dënoi, Greqia e nxori nga burgu. Domethënë, kjo është mënyra se si zgjidhet çështja. Kështu mendon ti? Kjo është mënyra se si zgjidhet. O zhanda kur jeti presh e them. Unë për gjykatën nuk mund të them gjë, nuk mund të jap asnjë mendim. Sepse gjykata gjithashtu. Sepse gjykata është gjykatë, unë respektoj gjykatën, por nëse gjykata merr këtë vendim, ngelet se duhet zgjidhur kjo, do dalë domethënë nga ky ngërç dhe ka dhe instrumenta të tjera që lidhen me çështje. Vazhdon prej sepse Beleri nga ana vet kërkon pafajësi, kërkon që është dënuar më shumë palitë. Nuk është se mbyllet për momentin të apeli. Dakor, po vazhdon gjatë historisë. Ku po flitet atë shkoj problemit fizik do jetë në Parlamentin Evropian apo jo? Atë shkoj në Parlamentin Evropian apo jo, për këtë po flas. Atëre, kështu siç është nuk shkon. Okej, jemi okej, ndalojmë kështu. Vetëm i vjen Beleri është dënuar me 2 vjet burg në shkallë parë. Aha. Deri tani
Kjo llogaritë se ko para burgimi, i ka bërë 20 muaj. I bie edhe 4 muaj. To 4 muaj, pra pra ja është prapë... Jo 4 muaj, 2 muaj, se do 2 muaj fizikisht, se është 1/1 e gjysëm, llogaritë. E pra, prandaj, kështu që Beliri dashur pa dashur është duke mbaruar dënimin. Shtatori bie ajo kohë atëm. Po është duke mbaruar dënimin. Shtatori. Edhe kështu fort. Nëse gjykata e apelit gjithmonë do të lënë në fuqi këtë vendim. Okej. Okay. Atëre, për arsye teknike, ne e kemi të vështirë për 3 lidhje në Skype, dhe zoti Barga do të më jap një opinion tani mua, nëse është në lidhje për pjesën që ne do ta konsiderojmë të dytë. Zoti Barga, unë dua të di nga ju në mënyrë sa më të koncentruar ç'mendoni për të djathtën ekstreme që Befa ishte e parlamentuar apo ishte e beftë rënja e saj mbi Evropë. Goxha, është goxha. Franca, për shembull, është shumë. Gjermania gjithashtu. Italia, po është. Italia, po. Do ishte Meloni, po. Shiko, nuk është një diçka, nuk është një rufenë tillë të hapur. Kjo mendoj se ka një rrugëtim shumë të gjatë, mbi 15-20 vjetë, dhe lidhet kryesisht me fundin e liderëve të fuqishëm evropian, siç ishte Shiraku, siç ishte akoma Merkel, ose siç ishte Papandreou në Greqi, liderët e tillë ose zonja Hekurt në Angli, liderët e tillë po mungojnë tani, dhe besoj se kjo ka krijuar terrenin që të shfaqen ekstremi i djathtë. Pse të shfaqet ekstremi i djathtë? Pas liderve mungojnë edhe elitat politike, sidomos universitetet, të cilat fare qartë, domethënë kanë anashkaluar misionin e tyre për të prodhuar politik ose zgjidhje për çështjet e ndryshme të zhvillimit shoqëror dhe politik. Dhe në këtë kuadër kemi disa faktorë të cilët përsëri u shfaqen, si është pas luftës, sidomos pas luftës në Ukrainë, kemi një përkeqësim të ekonomisë, sidomos të Gjermanisë dhe në Francë apo dhe në vendet të tjera. Po ashtu kemi një probleme të mëdha me ndërhyrjen ose me ardhjen, deportimin e emigrantëve të shumë nga Afrika dhe nga Azia, të cilët nuk janë të tanishëm, mërëmën që nga shpërbërja kolonive evropiane në Afrikë dhe në Azi, kemi prurje emigrantës në Evropë, të cilët u shumëfishua dhe nga dalë tani përbërë një problem aktual për identitetin e Evropës. Po ashtu, më falë, se po mbaroj, po ashtu, do më thënë, kemi një problemi tjetër. Cili është problemi? Problemi tjetër është fakti që globalizmi si ide e bashkimit evropian po provohet se nuk po gjenë teren, dhe nacionalizmat lokal të vendeve të ndryshme po shfaqen si për të rikuperuar identitetin evropian nga prurjet afrikane dhe aziatike, ashtu edhe identitetin e vetë në aspektin e kulturës së vetë. Okay. Pra kishë shimi matje pëndodhë, pra të gjitha këto çfarë solën? Solën faktin që duhet dënuar politika aktuale si e pa domethënë e pa denjë për të qeverisur, për të gjetur zgjidhje në këto momente kritike, dhe ky dënim do vi nga ata që tregojnë një sensibilitet më të madh në këto çështje që thash, dhe ekstremi djathtë është shprehës i tyre. Ka një problem tani që na rikujtojnë të njëjtat periudha, por që ishin në një ekstrem tjetër. Cila është periudha? Periudha është për shembull që ekstremi djathtë dhe ekstremi majtë në periudhën e para luftës ose midis luftrave u identifikuan në një forcë dhe ishin pikërisht të njëjtat fakte të cilat sollën pikërisht atë luftën e madhe. Tani problemi mbarova i këtë kam dhe po ju lë. Problemi është që këta politikanët e sotëm evropian në pamundësi për të gjetur zgjidhje tregojnë atë gatishmërinë e imponuar ose të orientuar
për të kaluar në ekstremet të tila si që janë luftrat ose përdorimi i armëve të cilat mund të sjellin pasojë shumë të rënda. Pra, ky është realiteti dhe besoj që ekstremi i djathtë e kishte terrenin ja krijon vetë politika dhe aktualiteti. Zoti Barka, në rast konkret. Okej. Zoti Barka, në rast konkret është i lumtur për arsye se doli partia e parë, nuk doli si puna e Macronit. Po megjithatë edhe në Greqi, pavarësisht se nuk kemi një ekstrem të djathtë konsoliduar të zauruar nga agimi i ardhmë, përsëri ekstremi i djathtë polarizonte në Greqi dhe dal nga dal do të kemi unifikime, ndoshta multipartiake, po do të kemi unifikime. Zoti Barkas, falenderoj shumë për ndihmën që dhe emisionin tonë për mbrëmjen e sotme, besoj do të jemi në emisionet të tjerë, kënaqësi. Natë e mirë bashkë. Kënaqësi është. Natë e mirë, faleminderit shumë. Atëre, Rija, nëse mundemi, kë mund të afutim në publicitet fare shkurt që kemi ne, dhe pastaj të vijojmë pjesën e dytë, nëse me bëni me shenjë dhe vazhdoni. Futim publicitet nëse është e mundur dhe të vijojmë pjesën e dytë. Pjesën që nisëm.